Mimbrëma, mimbrëma dhe mirëse u rikthyet në 360 gradë. Praktikisht kishte shumë dilema, kishte shumë tema të mëdha, tema ulurice, bërtitse, të cilat për shembull bëjnë fjalë marrëdhëniet e presidentit të Republikës me grupin negociator për çështjen e detit. Tema e po themi e negociatave. Sot ish-ministrja e jashtme Gege Bakojanës ka sulmuar Kocia si ministrin aktual të jashtë për marrëveshjen e detit. Pra domethënë tema të cilat si thuash nga ana e jashtme, nga ana e pikpamjes spektakolare, jepin spektakël, jepin spektakël se flit për gjëra të mëdha, interesa të mëdha kombëtare etj. Megjithatë, sot në parlament, në Kuvendin e Shqipërisë, pa një përplasje për një temë në dukje të vogël, një temë që lidhet me ndihmën sociale. Temë që lidhet me të ardhmen atyre njerëzve të cilët janë në nevojë dhe kanë nevojë për shtetin, qoftë edhe për 8.000 lekë vjetra në muaj. Gjysma e cilave para mund të shkojë për kujtim për një abonë autobusi, për të paguar pakën energji elektrike apo për të blerë bukën gjatë 30 ditëve. Po çka ka ndodhur sot? Ka ndodhur një përplasje në Kuvendin e Shqipërisë në lidhje me një ligj apo me një sistem të ri pikëzimi shndruar në ligj që përjashton nga kjo skem, sipas pretendimit të qeverisë, njerëz të cilët mashtrojnë apo si thuash nuk kanë drejt të përfitojnë. Nga ana tjetër, sipas qendrimit të opozitës, bëhet fjalë për një shkurtim real të 20.000, po thuaj se 20.000 njerëzve, të cilët përfitonin dhe sot, mbasi ky ligj të hyjë në fuqi, nuk do përfitojnë më nga kjo ndihmë ekonomike. Për të folur për këtë gjë, kam katër të ftuar, kam zonën Oriola Pampuri, mirëmbrëma, kryesuese e Partisë Demokratike, deputete. Kam zonin përparim Spajiu, mirëmbrëma zonë Spajiu, deputete i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kam zonën Luneta Sufali, mirëmbrëma, detoreshë e shërbimit social shtetëror, jam shumë i dobët në çështjen e siglave, nëse ka bëjë lutem korrigjone. Dhe zonën Bardhyl Kakospiri, zëvendës ministre të shëndetësisë dhe mirëqenie sociale. Faleminderit zonë Kakospiri. Doja përpara se sa të hyj në gjithë temën e gjërave, doja të falenderoj më veçantë për parimin tuaj në studio. Dhe është një nga përmendimin tim është një nga gjërat më serioze që pjesë e kabinetit qeveritar është njëri që ju, si ju që se thosh i plotëson gjitha parametrat për të dhënë një kontribut profesional, institucional etj. Dhe profesorin një ndjeshmëri të njerëzve të cilët se thosh kanë disa aftësitë kufizuara, sepse mund pyesin njerëzit nga studio që pse zonja nuk është një karike si gjithë tjerët. Dhe se thosh do doja të vidhja diçka në fojza nga ndjeshmëria juaj personale. Mendoni që sot, me këtë votim që është bërë në Kuvendin e Shqipërisë, nuk ka rrezik që bashkë me të fatin të digjet dhe i njomi, pra bashkë me mashtrusit të humbasin të drejtë tyre dhe ata të cilët kanë vërtet nevojë për ndihmë shtetërore? Së pari do doja të theksoja që nëse qeveria është shumë e qartë në veprimet e saja. Lutem pak zërin e zonjës të studion çik më të lartë. Po. Atëherë, ajo që ju supozoni nuk mund të ndodhë, sepse edhe kjo reformë që ka të bëjë me modernizimin e skemës ndihmës ekonomike, si synim kryesor, ka që të shënjestrohen dhe të shkojnë ndihma pikërisht tek familjet më të varfra. Dhe për këtë arsye, ajo shoqërohet me disa hapa dhe normalisht abuzuesit do të marrin ato që meritojnë, por do të përjashtojnë nga skema, ndërsa familjet që janë vërtetë në nevojë dhe që janë familje të varfra do të marrin atë që u takon të marrin për të mbështetur në atë periudhë të këtë vështirë. Ka patur vërtet nevojë për një ligj për këtë apo mjaftonte një investigim, një task force? Sot janë shumë moderne task force, domethënë task force këtu, task force aty, domethënë praktikisht sepse un kam një material, për shembull, që ku bëhet fjalë për njerëz që kanë frigorifer dhe do ta rrofej atë material, që bëhet fjalë për frigorifer që vetëm frigorifer janë për standardet. Pa e më të shënoj që ka një frigorifer, ose një televizor që e ka gjithë ke plerat. Fjela vjetë, pa thema, duhet bëhen tani dyshu, sepse pozicioni gazetarit është dyshimi, nuk është të që të besoj atë që thotë qeveria. Mos ta minimizoj për këtu probleme. Unë do të thoja që kjo reform, duke qënë se shënjestron më mirë varfërin, dhe normalisht qëllimi kryesor për e theksoj dhe njerë, është që të shmangit të gjitha të historik të më parshëm të abuzimit, të subjektivizmit që ka pasur mekanizmi më parshëm i skemës të ndihmës ekonomike,
nuk mendoj që mund të sjell pasojat të tila dhe të përjedhoj, sepse minimizohet në ato që ka një frigorifer dhe përjashtohet, nuk do doja ta fillonim këtu. E para njërë kjo është një skem e cila bazohet në një ngritën e një sistemi të vlerësimit për te subjektivizmit njerëzor që ka qënë deri tani, pra nuk është më vendimarja për të mbështetur familjet nevoj që është në dorë të një administratori apo të njeriu, por... Nuk është fjala që qeverisit duen ca lek, të lek si gjendot dhe bën një gëshër dhe ajo gëshëra 20.000 veta nga 80.000 lek, të më thënë i bjek diku ke 65 euro, i thonë gati 1.6 milion euro në muaj efekt ekonomik, i thonë diku ke 20 milion euro në vit. Për 20 milion euro në vit që është kë efekt ekonomik se basi për logaritje time këshu, javlen dhe kjo përplasit, kjo liqë me ndore. Atëtere të sëqarojmë diqka, që i vira nuk ka bërë gërshër të këfondet, por ka bërë gërshër të këbuzusit. Ta buzusit. Që do të thotë që fondet që janë aktualizit, që nuk ka lëbizu asë të përkundas janë shtuar, këto shkojnë të këto familje që kanë vërtet nevoj. Do rritet apo do shtohen ata? Këto fonde shkojnë të familje që kanë nevoj, do të thoja. Jeri sigur për këto se po shkojnë Ministrit Financave, ato nuk dhije se ku shkojnë. Ka një akt në ligjor që e përcakton këto? Ka ligj, ka dhe akt në ligjor, janë të gjitha të strukturuar. Që këto para që do të përfitohen, po themi, nga mos pagesa e mashtruzve, do shkojnë, do mbetën në tjini fond. Po, edhe kjo për faktin, për të mos atetejuar që në fillim, edhe kjo për faktin se kjo skem e ndimës ekonomike, pra shenjëstron familjet e varfra, është një nga synimet. Tjetra është që masa e ndimës ekonomike, pse nuk ka shkurtim fondi, sepse masa e ndimës ekonomike nga një minimale që ka qënë në 800 lek më parë që shkonte, sot është një masë që shkonë e shëritur në dy fishtë masës e më parëshme. Pra ndaj këj fond, jo që nuk preket, po është më i lartë se sa. Po dhe këtoj që jemi në emision, nuk kemi për shumë në një konferencë, mund të flisë më gjatë. Oke, atëhe, unë dojë të aveqoja Zoja Gospi, sepse, do më thënë, si që ishtë, admiroj atë forcën morale dhe dëshirën për të dhënë kontribut, papërësisht atyre rëthanave që në e pëzotë dhe në e pëshëndeti. Por, për të futur në tem, do doja që regjiat më japi në ratë parë sinkronin e kreut Partisë Demokratike, zotit Basha, në lidhje me atë që ka u votua sot në kuvënd, rikëthejmë i studio, paset do të japin sinkronin e kryeministit dhe fillojmë debatin në mënyrët përfil. Po, sinkronin e kreut Partisë Demokratike. Asë një fjarë nuk thanë sot për mbi 20.000 familje shqiptare të cilve ju është hequr ndima ekonomike dhe buka e gojës pa ju dhënë asë një shpjegim. Kur zuzarët kanë zgjedhje, shkojnë dhe i blejnë me thesin e mjëllit, me 50.000 lekshin e Habilajt, Balilajt, Sajmir Tahirit, e Tedi Ramës, kanë shpikur një sistem pikëzimi, të cilin refuzojnë të bëjnë transparent. Tregoj në limitet e kohës, se po të kesh sob me dru, nuk ke drejt të marrësh ndime ekonomike, edhe ku nuk e rogë, nuk e pension, nuk e asë një tardu. Në këtë salë dhe keni lexuar gjendjen e mjeruar ekonomike të vendit. Vini këtu të krekosur nga milionat që keni vjedhur përmes pushtetit tuaj abuziv dhe e mohoni këtë realitet. Organizata e ushqimit dhe bujqësis, FAO, botoi në vitin 2017, që lan pas shifrën prej 290.000 shqiptarësh që nuk kanë ushqim të mjaftueshëm. Instati, i cili është për vete për ndjekje penale, për falsifikimin e dhënave zyrtare. Ja, cilat janë faktet e vetin statit. Bujqësia ulet numrit punësuarve, por rezulton me rritje ekonomike. Tregtia me shumicë ka rritje, tregtia me pakicë ka ulje. Punësimi, rritja është në moshën mbi 64 vjeç, qeshë se e diti që ka falsifikuar dhënat ajo. Po së është ajo vetëm për burg. Janë ata që ja shtynë dorën. Kjo është rritja juaj ekonomike.
Lekët o shqiptar nuk mungojnë ky shtet i ka lekët për të paguar mjaftueshëm ndihmë ekonomike për të gjitha familjet nevojë, që mos ketë asnjë familje dhe asnjë fëmijë që të shkojë të flejë me barkun bosh, pa bukë, pa drita, pa ujë. Por këto lekë shkojnë në xhepat dhe luksin e Edi Ramës dhe ministrave të tij, ministrit Bigjozit, ministrit inceneratorëve, ministrit Çezit, hajdutëve dhe bandës hajdutëve këtu mbrapa. Ishte veçanërisht i ashpër kreu i Partisë Demokratike. Sot bile pati dhe një incident, një përplasje, po fosin tentative përplasje fizike me kryeministrin Rama, kur ai i krahasoi opozitën si zogjtë e korbit dhe ekspresiviteti i njohur tashmë i kryeministrit. Po dëgjojmë kryeministrin në replikën e tij. Si fillim, vendimin e qeverisë së mëparshme të vitit 2012 nga ky sistem pikëzimi i miratuar prej qeverisë së Sali Ram Berishës, ne kemi hequr televizorin me ngjyra, frigoriferin dhe boljerën. Me atë vendim qeverie është kaluar në proces pas ratifikimit të marrëveshjes me Bankën Botërore për reformën e ndihmës ekonomike. Elbasan, Tiranë dhe Durrës, ku nga procesi i pilotimit dhe zbatimi i kësaj skeme rezultuan as më shumë e as më pak, po 19.700 deklarime të rreme, do me thënë subjekte abuzive që merrni ndihmën ekonomike nga ju dhe që nuk meritonin ta kishin. Nëse ju doni të protestoni për fluturimin, quhet kështu, fluturimin nga prenjasi, që deri në dhjetor 2017 përfitonte ndihmën ekonomike dhe është pronar i një vile, vazhdoni protestoni. Nëse doni të vazhdoni të protestoni për gëzimin nga Kamza, i cili është pronar i kësaj vile dhe zotron dy autovetura, vazhdoni protestoni. Nëse doni të protestoni për Josifin nga Fieri, që kanë pronësi tre makina të modeleve të fundit, këtu janë të dhënat e makinave, vazhdoni protestoni. Dhe nëse doni të protestoni dhe për Dragushin nga Korça, që merte 1.000.000 lek në muaj pak për çdo muaj dhe nga ana tjetër vraponte për të marrë ndihmën ekonomike, vazhdoni protestoni. Praktikisht, kjo ishte fjala mbështetëse Ramës duke kërkuar votën e socialistëve dhe të maxhorancësve të pra për të kaluar këtë ligj të ri në kuvendin e Shqipërisë. Zoja Pampuri, mendoni që rasti Dragushit, rastet që dha kryeministri, janë rastet tipike, janë rasti Josifit i fluturimit, se i shënova, se dhe emrat ishin fluturim, Dragush, Josif. Kjo është, e vërteta, kjo që thotë kryeministri? Shiko, unë jam dhe akord me atë që thotë kryeministri, që Dragushi, Josifi, gëzimi dhe fluturimi mos ishin pjesë asaj skeme, sepse normalisht janë shkelje. Por nëse kryeministri do të vizitonte ato familje të cilat ne kemi vizituar, disa deputet të Partisë Demokratike, një pjesë e mirë deputetëve të Partisë Demokratike kanë vizituar në gjithë këto ditë, jam e bindur që edhe zonjat që janë këtu, edhe kryeministri i cili citoi Dragushin, mendoni që zonjat që janë këtu nuk i kanë vizituar ato familje? Kam përshtypjen që jo. Kam përshtypjen që jo, sepse kryeministri tregoi Dragushin, po unë do tregoj këtë familje këtu. Po, ju lutem, kamera ty. Po, kam përshtypjen që se ka përveç Dragushit dhe fluturimit, kryeministri nuk ka vizituar, nuk ka informacion tjetër, sepse unë do t'rregoj këto dy familje këtu. Këto dy familje këtu janë dy nga shumë, dhe po them shumë, unë normalisht punoj në terren me të gjithë stafin tim, të qarqeve që përfaqësoj.
Dhe kam vizituar shumë familje. Kam vizituar familje në Kamës, kam vizituar familje në Rogozhin, kam vizituar familje në fabrikën e Qelqit, në Shqelqit. Sa është si pasush raporti dhe mjetë mashtruzve dhe nevojtarve të vërtet? Unë nuk shikoj mashtruz të kato familje që kam vizituar, zotë Zhej. Unë duat të them diçka. Kam vizituar familje cilat ishin përjashtuar nga skema e ndihmës ekonomike përse kishin një tualet brënda mureve të shtëpisë. Po brënda atyre mureve të shtëpisë, përveç tualetit nuk ishte asgjë tjetër. Ajo shtëpi ishte tëra një tualet, nuk mund të ishte një ambient banimi. Ajo shtëpi ishte, për shumull do ju jap rastin cilin e citova dhe sot në parlament është shumë i dhimbshëm, kam vizituar përveç 20.000 familje, mbi 20.000 familje që janë hequr nga skema e ndihmës ekonomike, janë edhe 8.000 familje të cilat janë jetojnë vetëm me njërin prind. Dhe kjo është shumë e dhimbshme. Dhe ato 8.000 familje, përpos faktit që nuk përfitojnë statusin e jetimit, nuk marrin ndihmën ekonomike. Dhe unë në celularin tim, zoti Zhej, kam disa nëna, njëra është nga Peshkopia, e cila më thotë jam nën e 6 fëmijëve, dhe ajo cilën unë më mbetet të bëj është vetvritem. Një nën tjetër jetonte me 2 fëmijë pas një ndihmë ekonomike. Falë, të që po përmendni, është hequr ndihmë ekonomike? Është hequr dhe më ka marrë me 6 fëmijë në Peshkopi është hequr ndihmë ekonomike. Unë sot dëgjova kryeministrin i cili citoi që 70% e atyre personave, të cilët i është hequr ndihmë ekonomike, kanë një moshë nga 24 deri në 44 vjeç dhe janë në një moshë janë të aftë për punë. Të gjithë këta, të lartë përmendurit që unë përmenda, nuk janë persona të cilët mund dhe duan të jetojnë me atë ndihmë ekonomike. Sepse të jetosh me ndihmën ekonomike, nuk do të thotë të bësh një jetë luksi, apo nuk do të thotë bësh asnjë jetë mesatare. Ata me atë ndihmë ekonomike që marrin, me 8.000 lekë të reja, ata duhet të hanë, të ushqen, vetë, fëmijët, të paguajnë dritat, të paguajnë ujin, të paguajnë librat e fëmijëve. Çfarë, asnjë nuk e dyshon që. Domethënë, këto janë të gjitha, zoti Zhej, të lutem, a mund ta përfundoj këtë? Kjo mund të quhet lëmosh, sepse kjo është, ndima kjo është për të marrë frymë. Ndima është kur janë paktën mbi 200 lekë. Absolutisht. Kjo është thjesht për të marrë frymë. Dhe të gjithë këta më shprehen që ne duam vende pune. Ne nuk duam lëmosh. Janë paraqitur pranë zyrave të punës. Disa që nuk kanë profesion duan të jenë thjesht pastrues, thjesht persona të cilët pastrojnë diku. Nuk e marrin një mundësi të tillë. Janë paraqitur në ndërmarrje private. Do të gjatë në këtë emision do të them gjitha. Zoja Sufali. Të trojësh shërbimin social. Tani ndërmjet realitetit, mashtruesve, vërtetës apo nevojës shtetit për para. Atëherë, unë si fillim kam shumë dëshirë të flas shumë pak për skemën që më parë sot kemi një skemë të ndihmës ekonomike. Ne më parë nuk kemi pas një skemë ndihmës ekonomike, kemi pas një mekanizëm të ndihmës ekonomike. Që ndihma ekonomike keq përdoret. Këto janë ndryshimet ndërmjet skemës dhe sot kemi një sistem. Më parë kemi pas mekanizëm i cili lejon në dorë të burimeve njerëzore, qofshin ta administratorë të bashkisë apo punonjës të shërbimit social, të cilët me një urdhër kalimi në pushtetin lokal, merë përfitonin ndihmë ekonomike. Gjë që ka quar që ne kemi pa kapur raste abuzive, antarë të këshillit bashkiak merënin ndihmë ekonomike. Dhe me thëmë, votonin vetën e këtyre për ndihmë ekonomike. Dhe kam raste shumë dhe me emra të antarëve të këshillit bashkiak, të cilët sot ky sistem, të dalë ke sistemi që kemi sot dhe deri dje nuk e kishim të sistem, është ja tillë që automatikisht... Sa është, ku janë ti demaskojmë, ku janë këta antarëkshilë? Po, ke në komunën Gjinaj, Gryk Qaj, Legbibaj, Shtishen, ka pa fund të rastet të tila. Por, me që janë këta, duhet e gjë krecisht... Jo, tani më lërë të mbarë... Po, do të mbarë është pa fund, po... Të lutem, sot, dje ka qenë mekanizëm, sot kemi një sistem. Ky sistem automatikisht kryzohet me regjistrin elektronik të njësër sistemeve në Republikën e Shqipërisë, që janë zyrat e punës, tatimet, sigurime shoqërore, drejtoria e transportit rrugor, qendra kombëtare e regjistrimit të bizneseve dhe gjendja civile. Që do të thotë automatikisht, nëse ai qytetari në vetë deklarimin, sepse sistemi sot është vetë deklarim, ai plotëson një formular që e firmos në fund, do të thonë e gjithë vlerësimi i kësaj pikëzimi që e quani ju, është në bazë të një vetë. Se unë dëgjova. Në bazë të një dëgjova nga kryeministri Ramos që fjala pikëzim është qytetari. Neurologjisë për mua, po. Që plotëson vetë qytetari. Aktualisht me daljen e 20.000 qytetarëve nga kjo skem, nuk është të thotë që të gjithë qytetarët janë atë gjendje siç tregoi zonja Foton. Pjesa më e madhe e këtyre janë raste abuzive, të cilët në shtëpi si pjesa më e madhe e gjithë aty që përfitojnë ndihmën ekonomike në abuziv. Pjesa më e madhe e këtyre që janë përjashtuar. A është që janë përjashtuar? Janë raste abuzive, të cilat më parë
përfitonin ndihmë ekonomike dhe sot automatikisht sistemi e nxjerr që ai ka pag shumë të mirë, ka vila shumë të mira ku banon. Pra Dragushi, vila Dragushi të murëm sot, të lutem, të mbaroj, të lasht flisjet, flason. Ka automjete, dhe kemi raste me 4 automjete, që këy nuk ka nevojë fare të marrë ndihmë ekonomike, mjafton shesi një nga automjete dhe jeton shumë mirë. Pra, da, nga 20 kemi 19.997. Kemi raste 3. Që merë pension ushtaraku, 19.996. Dhe, që ndodhë me këte sistemin e ri, ne bëjmë atë që shënjestrojmë vërtet ata që janë të varfër, duke i dhënë mundësi që të futet ai që ka vërtet nevojë dhe të dalin ata që kanë më pak nevojë. Dhe më mirë në gjykimin tim është që të marri qytetari AA nga Fieri me këtë gjendje banese, që sot është pjesë e ndihmës ekonomike dhe dje nuk ka qenë pjesë e ndihmës ekonomike, se sa të përfitoj ky qytetari me këtë banesën. Po ky qytetari AA pse se ka marrë deri sot? Ky qytetari A nuk e ka marrë deri. Ky rezultate me vila apo rezultate me kullë? Jo, sa ajo si. Ky qytetari A deri dje ka pas sistem, mekanizmi që ishte deri dje, ka qenë atje që nuk të jepte mundësinë e aplikimit për ndihmë ekonomike, një qytetari që transferohej me vendbanim nga një bashki në një bashki tjetër. Kishte disa kritere bllokuese që nuk ishte të drejtë një pjesë të madhe qytetarëve që kanë pjesë e ndihmës të futeshe në këtë skem. Praktikisht, më fal, këto raste që keni sjellur, ato raste që tha që tregoi te kryeministri, to ja keni dhënë ju kryeministit. Okej. Zotë Shej, mund të shtoj diçka? Po patjetër. Ne kemi bërë një kërkesë në Komisionin e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, e cila është për të na paraqitur sistemin e pikëzimit, sepse ju keni paraqitur një modernizim të skemës së ndihmës sociale dhe kjo është një ashtu sikurse shpreheni në të gjitha aspektet e tjera, modernizim, apo bëni show. Kjo për mua është show. Mbas dy javësh, madje do ta quaja shkelje nga ministria, nga ministria specifikisht e shëndetësisë, nuk është paraqitur në Komisionin e Shëndetësisë dhe ka sjell vetëm disa kritere pa sistemin e pikëzimit. Dhe janë vetëm kritere, pa asnjë gjë tjetër, unë kam këtu. Kemi marrë përgjigjen vetëm kritere dhe janë disa kritere të cilat janë të pabazuara, janë disa kritere të cilat kushdo që i lexon nuk e para njëherë te këto familje që ne kemi vizituar dhe te ato familje që janë përjashtuar, këto kritere janë të gjitha të plotësuara. Por nuk kemi një sistem pikëzimi. Kemi kërkuar sistemin e pikëzimit dhe ne nuk e kemi marrë një përgjigje nga ministria. Atë, mund të sqaroj diçka? Po, patjetër. Vetëm ka një gjë që un don nuk e di, emisioni funksionon kështu. 30 minuta që parë secila nga palët shpreh opinionin e vet dhe tjetër nuk e ndërpret. Mbaron kjo, pastaj është debat. Nuk është në sensin sepse po të flasim, se thush, okay, tu praktikisht kemi dy realitete. Kemi realitetin e fluturimit të Josipit dhe Dragushit, kemi dhe realitetin e atyre njerëzve të tjerë, apo të qytetarit AA, që deri dje s'e ka marrë ndihmën ekonomike fare. Pra, janë dy realitete që ulurasin kundër njëra tjetrës. Njëri që është mashtrues, por nga 20.000, deri tani numëron 5 raste. Pra 20.000, heqin 5 e thonë 19.995. Për këta 5, a thua janë dhe 19.995 të tjerë, pa e do të me qeni sigur se të ish bukë në gojës, a kur tjeti varet nga i 5 lekë që e është të meshme. Nuk e të se si do të zë gjumë me kujdes. Po, zojtë. Jo, ndoja të sjarë vetëm këto që dhe pa më pojë të tha më pak më parë, lidhë me sistemin që shkylloj sistemi, atëre do t'i referoj pak historik të më të për të sjarë për sjarë më të për edhe teleshikuesit. Në qëse do t'i referoj me kohës ku dizenjua kjo reform e modernizimit të asistencës sociale, shifrat e një stati të regonin se varfëria ekstreme në vitin 2008 ishte 1.2% dhe në vitin 2012 u rritme në 2.3%. Si pas dërat e një statit në ato kohë. Dhe, nisu ato të dëna, Banka Botërore konkludoj që shënjestrimi varfëris në përmjet skemës në ndimës asaj kohë, ishte shumë i ullët. Për këta arsye, i sugjeroj qeveris në vitin 2012 që të ndërmarë këtë reformë. Pra reformë dhe është quajtur, është me ligjë, është një marveshje në parlament, e miratuar në parlament, në shkruhet marveshja në vitin 2012 për ratifikim në marveshje SUAS në mes Shqipërisë dhe Bankës Botërore për ndërtim dhe zhvillim për financimin e projektit të modernizimit të asistencës sociale. Po, po, jo, fal, atë. Kjo është quajtur në vitin 2012 në marveshjen në shkruar. Tash un po sqaroj, un po sqaroj siç është. Edhe diçka. Dhe qeveria e tërshme në mënyrë të logjikshme arsyetoi ndërmarrjen dhe gjykoi shumë të arsyeshme ndërmarrjen e kësaj reforme duke përdorur një formulë pikëzimi me variabla dhe koeficient, të cilët janë relevant për shënjestrimin e varfërisë dhe përgjithën e më të varfër ndër të varfrit. Dhe këto variabla dhe koeficiente të formulës
u miratuar me një BKM në vitin 2012, jetor të vitin 2012. Pra kjo është një lloj historiku. Aty u përcaktuan edhe tre zonat pilot, Tirana, Durrës dhe Elbasani, ku pilotua, ku është vazhduar pilotimin për 3 vjet. Po, po, po. Sigurisht kjo nuk e di se sa e zbut do të realisht varfrin, po, zës pa ju. Qëfar po ndodhë? Faleminderit Zotë Zhej, edhe faleminderit edhe për temat. Mjaft prekse edhe sinqerisht vjen shumë keq në 2017 diskutojmë, kemi diskutime të tilla. 2018-ën, po. Ke diskutime tema të tilla. Aq më tepër. Do vazhdoj për shumë vite diskutoj temën e bukur zotë spa ju. Po, është përgjithësia e klasës politike shqiptare në duhet kjo. Po. Është shumë e rëndësishme, po edhe nuk dëgjohet shumë, me thënë drejtën, kështu që është faj edhe i një jo faj, po edhe një farlodhje e këtij opinioni të qëllimshme. E kam thënë edhe në emision më ka hershëm që kemi qenë në këtë studio, që është qeveri, është person, sidomos personi në fjalë, i do njerëzit të tillë. Edhe them që është gjithë. Për këtë personi keni fjalën, si do njerëzit tullë. Personin fjalë është një ai që drejton gjën. E ke fjalë për kryeministin. S'ka as parlament, s'ka as qeveri, është një person, ai e drejton të gjithën. E them që është 20.000 janë pak. E them kjo pikëzimi i pikëzuesve do ta çojë shifrën akoma më lart se 20.000, pasi do jenë 30-40.000. Besoj fort si ekonomist, besoj fort që janë të lash, janë hallet mbaja financiare. Unë e besoj si urdhër të Ramës, ministrit të financave. Pra do një shkurtim drastik të shpenzimeve. Edhe mos qofsha gabim, pasi që unë ta që shqiptarët ta kuptojnë këtë, se ju thoj urdhër të Ramës, ministrit të financave. Po, që ta kuptojnë shqiptarët? Praktikisht, i bie që ministri i financave, sipas sa që thoni ju, në bilanc sot e zotë kryeministë na duan ca lek. Jo, është kryeministri që na duan ca lek. Apo ministri thotë kryeministit. Na duan ca lek. Apo kryeministri thotë ministrit. Po, ai merr duan ca lek. Me rrugët, me PPP-t, me ai di të gjitha. Po pse duan të lek? Ministri është ai që firmos. Po ngjelen në fond, thon Zoja, ngjelen prapë në fond. Atëherë, qeveria, buxheti ka të ardhurat dhe shpenzime. Po. Tani ky lloj shpenzime është shumë vështirë ta japësh me koncesion ose me PPP. S'mund japësh një kompanie private që të menaxhoj. Ku diet, ose fut mend se. Unë besoj që është pak biznes i vështirë për një kompani private që dalë me fitim me këtë histori. Pra qeveria t'ia japi ndihmën ekonomike ta menaxhojë një kompani private. Dhe ç'ndodh? Thotë ti fusim një përgjysmim, sepse ç'a si mund t'ia heqësh ndihmën ekonomike këtij personit? Ferit Doga, nga Fushbulqiza. Ja. Afo pa kamera këtu dhe. Veti katërti. E shoqja e smur. Është pa ndihmë ekonomike. Nuk ka pikët. S'ka pikë. Mos përfiton kempe shoqja? Asta janë nga një di fshat. Cila, që thatë zonë? Mos përfiton kempe shoqja? Mos përfiton kempe shoqja? Nga një di fshat. Nga një di fshat. Po edhe një asyë ka. Ja dhe një me lavatrice. Dhe korpa. Që më ka ardhë sot fora. Nuk është lëmë pa përkaj. Lavatrice, po të tuda, mi përdoj, bravo, bravo, bravo. Një këndoj pak lavatrice, se për të lavatrice kësha fjallë dhonë. Jo, kjo është... Tani, kjo që ka lavatrice aty në bërë... Jo, jështë dëndim, jështë dëndim. Është një shoqat që... Jo, ky nuk merë një. Nuk merë, pa këto foto janë gjitha, i vërdotoj mi këmë bashkë fushbulqisë, që e të fushbulqisë shadit. Pa, po të kesh govat, i lame govat? O, tani nuk e dija ka rrymë, se edhe levatrice, edhe dera duke të prishur, edhe duke të se punon, po nuk ka, nuk merë ndim sot. Edhe telefonat apa funët dy ditë e fundit, sepse mendojnë që ja ka ishte bashkia. Ja, ku është familje tjetë. Lutem, disesht puna, këto janë raste që të thashtë... Po, janë raste, janë raste në fushë mëqirë. To janë raste, jo, jam dhe akord, se edhe... Një sekund, pa, një sekund. Dhe Zoti Basha ishte në kamës, dhe po nëzirë në raste e gjithë vizitave që ka qenë në familje Zoti Basha, dhe them dhe arsyet pëse kanë dalë në skema. Dhe po të mi apësh ato, të jam njëse përgjigje për arsyet pëse kanë dalë që të gjithë në skema. Edhe nuk e kam bezdi shkëpudje. Kjo është sistemi, një zonjë, Anilas, ja kam hequr emrin. Del me një fëmijë shtesë, se edhe sistemet e këtyre, nga 30-20 milion euro janë, e kupton? Këto sistemet i, donë janë fantastike, ka 4 vite që na shiten. Edhe ja, del me një fëmi, edhe tani duhet një muaj të meret, që ti si të gjej ku i, se njerë shkën bashki. Bashkia nuk është më bashkia, nuk din as zyrat, njerës që janë pa mundur të levizin, ka dal me fëmi, me një fëmi shtes, që është me pak, që është më punë. Dhe nuk merë sot, pra një muaj të sorolatet, dhe kupton? Pra është një situatë, një gjëndje kaotike e kryuar me shtresë më të varfër që absolutisht nuk me ndonjë njëri si minzje nga kjo situatë. Nuk me ndonjë njëri minimumin një etikë. Avokati popullit vjetë në 2016, se po më duke shka 17, nëzroj një shifër për afrë, nuk fletë zotja ministre për zëvës ministre për minimumin një etikë. Që është baza, themeli. Po çfarë do kërkosh këtyre? Kur çfarë ti kërkosh këtyre kur ai shkon fushat edhe flet për tepsia, nuk ka as program, nuk ka cilat foto, cilat realitet besojmë. Tani, e para
Tash nuk duhet ta studioj komplet personin në sistem për zonë arsyetime pse zotëria është përjashtuar nga skema. Janë shumë, janë shumë. Por, dakord, pra janë shumë, ja vlen shumë. Të garantoj që në 20,000 nuk mund të thuash që sistemi nuk mund të thuash që sistemi nuk funksionon. Se unë edhe ai që ka unë personalisht ai që ka një shtëpi dhe nuk ka të ardhurat financiare, është pa pagë, është pa pagesa. Tani, mund të ketë dhe makina, mund gjendet pa punë nesër dhe absolutisht ta ka ndihmë, më çan këto ka shtëpi, ka makina dhe si ja ndihmë sociale. Po do të jam, është detyrim kushtetues ta mbash me bukë. Ta çosh mirë në shkollë, ti blesh libra. Drejt njerëzore, humane. Ka një shtëpi, na printon një shtëpi aty me ngjyra dhe. Jo, një shtëpi me ngjyra, kjo është shtëpia e zotërisë, e kam emrin. Po ja jam edhe atij, unë jam ndim edhe atij. Nëse është, nëse ai e mbyll muaj, ore, ka financa më. Merr pak apo pagu. Ku do haja ai? Ku do haja? Ore, ka bërë shtëpi 90 dhe ka përfunduar. Ka përfunduar, i kanë lënë lekët gjithë. Zonjëri mbështet unë. Çfarë bëri më shumë? Po ku do rrizit fëmit ai? Të lutem, me çfarë përdor makinën ai? Ore, ka një. Me këtë gjendje shtëpie jeni dakord që qytetari jep gjithsesi deklarohet për të ardhurat financiare. Ne ka lidhje me. Ne sot jemi në atë gjendje që kemi qytetarë. Sa merr në muaj personi? Mund të thuash sa merr, sa pagohet? Ekonomike dhe s'kan bërë. Po ti ç'bën këta më? Apo ç'i thotë? Po ti ç'bën këta? Ikën prindi 2 muaj në nga golloborda, ikën punonin shkretin mbjell, mbledh mall në Maqedoni dhe heqin ndihmën sociale, sepse ke ikur emigrant. Po shqyrmet që ka ikë edhe ka marrë 5 lek më tepër. I bëj libra të mis. Se dhe libra se do të falës. Po kjo pra është tema, kjo është tema. Hajde ta pizim gjithë ma i dime ekonomike. Dhe në qëse është kjo dhe gjitha i bje që gjitha antarë të këshillit bashkijak, që deri 2012-2013 dhe 4-10 që umrit asforta dhe u kap me shumit, si ishim fis, 1 sekund, a i të shpollë, a i më fem, a i të ka vjedhur, e asistentët sociale, duke padu një rogë se antarë këshillit, bëj kalzim penal zonë çojnë burg. Të lutem. Ajo është vjedhje. Zoti futesh dorën ke Hallixhiu, është merr. Ajo skaku 3 jam dakord me ty aty. Po justifikon njerëj. Puna sa janë këta? Sa janë këta këshilltarët? Sa vera këta në plera? Po pra, kjo do të thotë që skema e dje kishte një numër të madh persona që përfitonin duke abuzuar me skemën. Dhe për sa i përket, po them rastin e vizitës së kryetarit të opozitës ke shpresa në Kamës, shpresa është sot nuk është përfituese e ndihmës ekonomike, jo për të faj as pikëzimit, as të sistemit, nuk por shpresa ka dalë që në jo, në dhjetor të 2015, sepse shpresa vetë nuk ka shkuar që të bëjë deklaratën tremujore, vetë deklarimin tremujor do të për ndryshimin social ekonomik. Nga qendra Tiranës. Tani të lutem. Si do të ndihmosh? Të lutem. Po bashkia më ka bërë shumë. Të lutem, mund të them arsye pse shpresa nuk është. Dhe shpresa që nga një moment deri sot nuk ka marrë mundimin fare të futet në të riaplikoj. Ku do ta gjesh feritin? Ku do ta gjesh feritin? Shi se riferiti. Kurse rasti se i mora leje që t'ia përmendoj. Ta mbaroj unë do të dëgjova, ta mbaroj të lutem. Ku do të gjej ky? Ku do të gjej ky ty? Tani, të mbaroj një rasti që të çfarë do të bëni. Kjo mund të jetë një arsye që ajo qytetarja me një fëmijë që ka vetë deklaruar ndoshta një fëmijë më shumë, sepse nuk e ka sistemi jon. Gjendje civile. Po lëre me sisteme si këtë sistemi. Po lëre me sisteme. Po lëre me sisteme. Po lëre me sisteme. Po çfarë qytetarë, qytetarët janë për bundesin për bukurinë e gojës, ka nevojë qytetarët të sistemi. Po administratori i kompjuterit. Ta thot pak ndihmës ekonomike. Nuk ka sistem që ka mundësi të shohë antarët e familjes, një fëmijë më shumë apo më pak, ky automatikisht kryzohet me gjendjen civile. Të bëj një pyetje, sa ka vetë deklaruar, ta mbaroj të lutem, mos ma ndërprit. Po jemi për sa pikë mund të japësh i familje? Jo. Sa pikë tani do ta mbaroj apo? Jo, lutem, lutem. Po ka problem ata. Një sekond. Jo, sa pikë jep i familje që unë kam gjetë? Se ka shumë që diku me unë kanë. Në çon se ti deklaron një fëmijë më shumë, ke mundësi të përfitosh më shumë. Dhe ka deklaruar një fëmijë më shumë. Pa e ditur fare që ky sistemi sot ty automatikisht të përputh me gjendjen civile dhe kur përputh me gjendjen civile ti ke dalë për deklarim të rremi, tremi një fëmijë më shumë dhe përjashtohesh nga ndihma. Po lëre këtë. Dhe kësaj zonjës nuk i jepet, nuk i jepet. Nuk bëni mirë dhe për veten tuaj, thoni nga këto tani. Një fëmijë më shumë, një fëmijë më pak ata, ata janë për bukurinë e gojës. Këta janë absurditet. Ne janë 200 familje sot mbushizme. Pushtetit lokal. Qytetin e Bulqizit. Janë 200 familje që s'marrin ndihmën. Për sa i përket të do të verifikoj sistemi. Koeficientëve, të them edhe diçka, për sa i përket koeficientëve, këtu kemi një VKM 904 që ka firmën e
kryeministrin atko Sali Berisha dhe me që kishit kryqëzitet ja ku keni Sali Berisha me Sali Berisha pa pesë ja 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 ku keni 5 vjet dhe këto koeficient po zonjë keni 5 vjet lëret shkandalur atëherë keni 5 vjet sot se janë thjeshtuar këto koeficient e keni sapo erdhët sapo erdhët e ku gjysmuat numrin e personave që përfitojnë ndihmë ekonomike dhe tha që rritëm jo pra nuk është e vërtetë votuar jo me 10 vjet sot i kemi gjithë zonjë mund të bëni pyetje sot me dru që e keni bërë si him te sobë me dru nuk do të thotë gjë jo. Që zotria ka sot me dru dhe s'kualifikohet. Përkundra, absolutisht zotria ka sot me dru. Kjo që ka ju është lavash truri për qytetarët. Ja ta them çfarë është lavash truri për qytetarët, por qytetarët janë në gjendje të ekstrem të varfrie ekonomike. Ja po ta them. Dakor. Atë ju kërkoj ndjes. Fal, do bëni hapësi publicitare dhe do rikthehemi përsëri ke emisionin Lufta për Bukun, ndihmë ekonomike mashtrim apo nevojë. Kthehemi mbas publicitetit. Qeveria përjashtoi disa qindra familje nga marrja e lëmoshës mujore, që varion nga 40.000 deri në 80.000 lekë të vjetra. Opozita thot se numri të përjashtuarve për kësaj lëmoshe shkon në 20.000 vetëm në janar. Madje ka premtuar protesta kundër qëndrimit të qeverisë. Në mbrojtje të saj, ministria nxori foto të 3-4 rasteve sipas saj abuzive. Ministria pretendon se ishin familje që kishin paga dhe në dy raste edhe makina. Çfarë i nxjerr ato jashtë skemës? Nga ana tjetër, opozita thot se shpesh ata që fshihen në një të rënd të lapsit janë familje pa asnjë të ardhur, që braktisen në varfëri të skajshme. Ndërkohë në Thelb, lëmosha që jepet si ndihmë ekonomike është qesharake. Ajo nuk mjafton një familje për të jetuar, qoftë edhe sikur kjo familje të blejë vetëm miell, vaj e krip. Vetëm faturat të energjisë elektrike, pjesërisht e kompensueshme nëse je pjesë ndihmës, shkojnë më shumë se gjysma e sasisë mujore. Nëse kësaj shtohen ilaçet, sepse shpesh janë familje me të smur kronik në shtëpi, dhe faturat të tjera, lëmosha qeveritare është e mjaftueshme vetëm për të bërë rrugën me autobus nga banesa deri te posta ku do e tërheqesh. Në krahun tjetër, nëse kërkojmë punë për të pasur edhe pak qindarka më shumë, apo nëse gjejmë ndihmë, qoftë edhe nëse u falim një frigorifer apo një lavatriçe për bamirësi, familjet rrezikojnë të flakën prej skemës duke i shtrënguar ata të kryen edhe palishmëri. Është folur shpesh për reformimin e skemës, për të shmangur abuzimet dhe për të ndihmuar familjet në nevojë që veç lëmoshës të mund të sigurojnë të paktën ushqimet. Këto fjalë mbeten në letër. Ndërsa shpesh shteti fshihet pas burokracisë brutale, ku fshin nga ndihma një familje se ka një lavatriçe apo frigorifer, dhe pse ky mund të jetë bosh prej muajsh. Në thelb ndihma ekonomike që shteti jep është një mashtrim, por jo sepse siç pretendon burokracia një numër fiks personash mashtrojnë për ta fituar atë, por sepse në thelb është vetëm një lugë bosh që u jepet të varfërve të skajshëm, e cila nuk i ndihmon të dalin prej varfërisë dhe shpesh duket se i shtrëngon të zhytën akoma më thellë. Rikthehemi përsëri në 360 gradë, ky është shënimi redaksional i emisionit 360 gradë, praktikisht termi ndihmë e zëvendësuar me termin lëmosh, me 80.000 lekë të vjetra, çfarë mund të bëjë një familje. Keni parasysh, keni parë shumë konferenca shtypi, keni parë shumë mbledhje të komisioneve parlamentare, dhe vetëm çantat e disa deputeteve, zonja aty, Louis Vuitton, të thash, bëjnë aqë sa mund të mbajnë 20.000 familje për një javë, sepse janë nga 15.000, nga 5.000, nga 6.000, nga 7.000. S'po hymë ke kjo. Jemi radikalisht, së thushë, të shqetësuar. Sigurisht, të ansëm me ata që sot rezikohen, të shojmë sa rezikohen. Ale, zonja Kospirin, falë, tja ta e kopë, zonja Pampuri, po, kam dhe një mesaj për ju që më erdhën Facebook, do t'ja othem, po ndërko kërkonit një ndërhyrje, urdonin në Serone, dhe unë përpëj gati atë mesajin që ka enkas për ju. Po, i lutëm. Dekord. Faleminderit. Atëherë unë do të thoja që jemi shumë të ndërgjeshëm që kjo është ndihmë, nuk është ajo që duhet jetë dhe është e pa mjaftushme për familjet nevojë. Por, leti referohemi faktit që është të pak të dyfishme e madhe se ndihma në mekanizmin e më parshëm, e para. E dyta, pavarësisht se kjo është një ndihmë në para që merr familja aplikuese, kjo shoqërohet edhe me disa mbështetje të tjera nga programet të tjera të qeverisë që ka të bëjë me faktin që ka një subvencionim për sri për dritat, ka subvencionim për, ka pagesa dhe përjashtime, ka pagesa bursash për fëmijët që takon këtyre familjeve, ka marrin përfitojnë nga skemat e barnave, falas,
përfitojnë nga përjashtimet e tarifave për regjistrimit në shkolla, ka disa të tjera që i mbështesin. Megjithatë, përsi jemi të ndërgjeshëm që është e pamjaftueshme dhe po punohet dhe mendohet që do të jetë. Çfarë shkruan zonja? Do të jetë diçka tjetër, është diçka tjetër ashtu. Lidhur me ato rastet që edhe të dy edhe zonja Popuri dhe zotria paraqiten me foto për familjen. Ka dhe më shumë se ato. Ne i dim dhe i kemi të evidentuar. Por ajo që po bëjmë konkretisht, sepse pozitivja duhet të theksuar. Ky sistem është sistem transparent, është sistem ku familjarët paraqiten para administratorëve dhe bëjnë deklarimin e tyre të gjendjes aktuale që kanë, i cili hidhet në sistemin elektronik. Dëgjoni pak çfarë thot zonja Fazlije Saraç, ka shkruar në Facebook. Thot: "Zonja Gospie, mos jeni aq të sigurt në fjalën tuaj që ja përjashtuar nga ndihmë ekonomike vetëm abuzuesit." Jo e nderuar, ata që deri më sot kanë abuzuar me ndihmën ekonomike, vazhdojnë ta bëjnë akoma sepse 2000 që kanë, dhe ashtu si e kanë përfituar deri sot ndihmën ekonomike, në të tillë mënyrë vazhdojnë ta përfitojnë. Dra për juaj ka korrur të pamundurit, ata që vuajnë për bukun e gojës. Emër mbi emër. Fazile, mfal, Fazile Saraçi. Po, ka shumë të drejtë zonja, sepse edhe sistemi kuptohet çdo sistem, aq më tepër që sistemi digitalizuar, ka dhe margjën e vetë të gabime dhe kjo na shqetëson më shumë normalisht. Atë pjesë po ndjekim dhe jemi në teren me të gjithë shërbimin social shtetëror, me të gjitha zyrat tona, pikërisht për të kapur, për të evidentuar dhe ato familje që faktikisht duhet të përfitojnë nga skema. E para një që kemi dhënë mbështetjen, kemi orientuar, kemi shtuar fondin 6% për të gjitha bashkitë ku ata do të orientohen. Është e vërtetë dhe mund ta verifikoni. Bashkia nuk e kanë, bashkia ka mos nuk e ka, bashkia ka vajës nuk e ka. E kanë marrë të gjitha bashkitë sepse zbulohet bërtaditës për të gjitha bashkitë. E para, dhe 6% i bën derman. Po 6% kujt do i bëj derman? 608 personave që janë përjashtuar nga skema e ndihmës në Kavaj. I bën derman 6% që juaj? Tashti, ajo që do të thoja, të kjo 20.000 persona, 20.000 aplikus familje, të më thënë, që ju e bëtë prezente, aty do të ndaj... A keni një mendim të më falë që ju pyës, po. Për minimumin jetik. Pra, ky vënd ketë një minimum jetik, ky vënd ketë një fëmit marri 3 proteina në ditë, të ha një vezë minimalisht, që të rritet mirë, se bo kemi vujtë para 90-ës, po vujtë më keqë, është shumë rëndë. Pra, pse nuk flasim për një minimum jetik, që do të 8.000 lek për një familje? Pse flasim për abuzus? Po nuk flasim si dalin këta njerëz nga halli që i ka zënë. Çfarë mund bëjnë me 8 vjet? Ç'është kjo lëmosh? Lutem, sepse paguajmë gjithë për atë. Kemi paguar taksat aty me kur ishim privat, paguajmë gjithë për atë. Nuk është kryeministri që jep të lëmoshën. Nuk është se bëri që jep të para. Nga Facebooku tutem. Dhe ne po lutemi, a mund të jetë më tepër? Dhe pse nuk ka një minimum jetik ky vend atë? Deri më parë ka qenë një familje minimum jetik që është dhënë nga qeveritë më parë është gjysma e kësaj lëmoshe. Po deri më qeveritë më parë në qeveri se u janë nën 5 vjet. Dakor, dhe është dhënë në formë të tillë. Kjo është demagogji. Prandaj sistemi u pilotuar në të tre rajonet dhe kuptohet në Tiranë. Sistemi njerëzit e bëjnë zonë tutem. Dhe në Tiranë duhet Elbasan dhe por në fillimet e këtij sistemi, kur filloi pilotimi, pati problematika të tilla, derisa, sepse ne ndjekim hap pas hapi, ne dhe Banka Botërore ndjekim hap pas hapi për të gjitha çfaqet që kanë. Dakor, dakor, fal, zona rajonit kemi zona Kuspi. Okej, dakor, jeni e qartë, kam një pyetje për zonën Sufali. Thotë po ndjek me vëmendje emision etj. Thotë keni hequr nga skema e ndihmës ekonomike familjen e Behar Terezia, me tre frymë smur dhe me një smur mendor i zet Terezia që rinte rrugës sa për rrugëve, sa për sistemin sfidoi këdo se jam i detyruar dhe shkruan kuptohet që me një gramatikë të vetën, se në sistemin për muajin janar kë në sistemin e ndihmës ekonomike dy mësues, kë në sistemin e ndihmës ekonomike dy mësues. Pra, do të thënë ai tregon që i është hequr e shequn dima me tre të smurë familje, me njërin për cilë është pendor, Terezia, ndërkohë që denoncon, shqiptarët mi e kanë të, denoncon që ke dy mësues me, tani, si ndodhë? Tani, unë nuk e di situatën e... E di që nuk e di një, po thesh për alëse... Se prisë e ka shkruajtur dhe nuk jam në gjithë, nuk e kanë sistemin që ta verifikoj, por absolutisht nuk e mohoj, mund këtë shumë të drejtë dhe mund tjetë një nga ato persona ose familje që është nxjerrë nga skema, por i është dhënë përsëri mundësia sepse varet dhe nga arsyeja pse ka dalë zotëria nga skema, mund të ketë dalë për një problem të vetë deklarimit të tij, që nëse ai do ta kishte deklaruar sakt dhe do ishte verifikuar nga kryqëzimi i sistemeve, do ta përfitonte. Dhe mund të jetë për fat të tij ose qoftë dhe tani çështja është që ti zotëris
i është dhënë mundësia që të shkojë dhe të marrë një ndihmë për muajin e lartë. Nga sistemi se shenjë nga sistemi ato janë. Bashkisë ku ai është 6% ndihmës ekonomike. Do të thonë duhet shumë ftohtë, shumë teknike. Shumë ftohtë, jashtëzakonisht ka një gjë edhe shumë të qeta. Duhet të jeshë qetë pra një realiteti dhe jepet mundësi absolutisht tani. Po do merrni me sa e ftohtë jam unë, a ne ndrojmë sa ftohtë. Jo, ftohtë duke them në kuptimin, ju mund të jeni shumë gjë. Realitet shumë i rëndë. Unë jam ftohtë se nuk jam punë gojës. Tani unë jam ftohtë sepse unë flas nga fakte dhe nga ana praktike, sepse jam fizikisht kompjuter. Teknik po. Ndërsa nëse do kalojmë pastaj flasim nga ana politike, nxehem dhe unë, nuk është problem fare. Jo, nuk është keq. Tani nga ana teknike unë po ju sqaroj dhe gjithë qytetarët kanë të drejtën të jenë të informuar. Po. Tani më le ta mbaroj ta sqaroj për zotrin. Zotria duhet të shkojë dhe të paraqitet. Pra, jo të shkojë, po vetë administratorët social etiketojnë nga ata që janë përjashtuar, të cilët jo, ata kanë arruar emrin në rrugën e Shatit. Hiqen abuzuesit. Emrin në rrugën e Shatit. Dhe ata që janë vërtet të varfër, për muajin janar, futen në fondin 6% për t'i dhënë përsëri atë me 6% do thua se çfarë do t'i japim 6% do t'i japim përsëri atë që i ishte. Po ky punon social, po ti mbashtrues këtu. Po mbashtrim edhe punon në social. Apo majën i majën të mëqenta. Jo, nuk ka shkuar në social. Dhe në muaj mund që s'ka shkuar se ka ky zotëria kam dëshmi dhe persona që kam vizituar në skemën e ndihmës ekonomike. Ai merr këto 2 muaj që humbi, më mbaj. Atë sepse unë ta thash nuk e di, ai mund të jetë si rasti i asaj që kishte dalë me një fëmijë plus e ka. Familja Tezia këtu dhe i shela kamerën këtu me mua. Familja Tezia, Ria Piko, kush kamera? Po, Ria Piko, Ria Piko me shpejtësi. Ku i di? Kjo familje është pjesë e rastëcinjës. Unë do të jam tani ta mbaroj se nuk kam mbaruar. Jo, nuk mbaroj se fali se nuk mbaroj se nuk kemi në. Është është pafund. Okej, dakor. Tani unë do t'jap shembullin e dy familjeve. Njëra është një familje, një zonjë, e cila e divorcuar, për shkak se i heqi ndihmën ekonomike në kavaj, dërgon fëmijën e saj në shtëpinë e fëmijës se nuk mundet më të përballojë jetën. Po flas për këto dy familje, të cilat ishin dy nga 80 familje të hequra, të lutem mos më ndërpre. 80 familje të hequra nga ndihma ekonomike në Rrogozhin. Në Rrogozhin, një varfëri e teskajshme e këtyre fëmijëve e këtyre familjeve. Po, patjetër, Zhej. Një varfëri e teskajshme dhe do i them qytetarëve me çfarë jetonin. Disa, shumica prej këtyre familjeve jetonin me një top dhjam, të cilin e kishin ngrirë dhe ato e shkrinin dhe e ndanin familjarisht me nga një fet buk që heri dilte dhe herë si dilte. Dhe ato familje nuk ishin përfshirë, ose më sakt ishin përjashtuar nga skema e ndihmës ekonomike. Ai sistemi pikëzimit, që ju përmendni, është sistemi më i korruptuar i këtyre 27 viteve. Dhe kjo është arsyeja bazë pse ju sot dhe dy javë që ne kemi kërkuar që ministrja të paraqitet në Komisionin e Shëndetësisë nuk ka ardhur. Keni sjell vetëm disa kritere të thata, pa asnjë lloj argumentimi, sepse këto familje duhet të përftojnë ndihmën ekonomike. Po ndërko, nuk jepni asnjë argument përse këto familje përjashtohen nga ndihma ekonomike. Të shikosh fëmijë të zbathur që jetojnë në balt, të përfshirë nga në ujrat e zeza, në dhoma që jetonin në një dhomë, jetonin 4 kurora. Në një dhomë të vogël, jetonin 4 kurora, kishin një sobë me dru, kishin tualetin shumë largë shtëpisë, nuk kishin asnjë person të punësuar, dhe ato persona ishin përjashtuar nga ndihma ekonomike. Kjo është gjendja dhe situata sot. Janë 680 familje në kavaj. Ndërkohë që u hiqet ndihma ekonomike, për poshtë këtyre, as ajo nuk ekziston zonë. Ke zotrinë të cilët janë përjashtuar nga ndihma dhe qanin, zotrinë të cilët ishin mosha e babait tim, një moshë thyer që kanë punuar një jetë qanin sepse nuk kishin para të blinin medikamente. Dhe ai zotri thoshte më mirë të vdes se sa të jetojnë në këtë varfëri. Kjo është pjesa e denoncimit. Fal, keni ndonjë replikë? Tani po kam. Po. Tani si rasti i zonjës që thua, zonja vjen keq e paska çuar fëmijën në shtëpi fëmijës, sepse zonja kishte mundësinë që kryetari i bashkisë Kavajës, jo ta merrte zonjën. Po ku ta çonte kryetari i bashkisë Kavajës? Jo, jepte fondi 6%. 6% po s'ka ardhur ende fondi. Po, në muaj shkurt zonja të futet përsëri. Po pse doni patjetër të merreni me bashkinë? Nëpreva, do mlesh të të flasë. Po pse jo, do shtoj diçka. Pse doni të merreni me bashkinë? Bashkiti keni zhytur në borxhe nga bashkia e Vlorës dhe deri bashkia e Kavajës. Kryetari bashkisë Berak, një barake ku jetonte, dhe nga verifikimi dhe investigimi që bëri Task Force e Shërbimit Social, zotëria nuk ishte në atë barake, dhe nga këto foto që deklarohet to, po zotëria ishte në një banesë, urdhroni banesën, lutem kamera, në cilën ka dhe panele diellore. Dhe kur është pyetur zotëria dhe është thënë, po ti ke këtë banesën, zotri, është e vllajt.
dhe nga zyra e regjistrimit pasurive, ta mbarit lutem, mos ma ndërprerni. Nga zyra e regjistrimit pasurive, zotria Del, që është në proces legalizimi me emrin e këtij zotërisë, sh me emrin e babait M dhe me mbiemrin K, për etikën e familjes. Po fal, ke vizituar familjen Bar? Është në proces legalizimi të kësaj dile. Tregoni fotografinë e familjes Bar për çike vizituar. Ne tregojmë barakën. E çojnë në një barakë. Do të bëjë një pyetje logjike. Fal, ne do të bëjë një pyetje logjike. Dakor, dakor. Tani këy me këto panele diellore. Po nuk po kontestoj këtë. Më fal, më falni. Këtë pastohet, më kam unë një pyetje tani. Këy me panele diellore që deri dje merrte 6480 lekë. Me 6480 lekë 6480 lekë të reja i ka bërë panelet? Dakor, pa. Më shpjegoni ju tani. Ja ta shpjegoj tani. Unë bëj këtë, unë pyetës edhe për bëjë me një pyetje. Ky rast, ky person, këto raste nuk e di, kërkoni kërkoni që ligjit pasurohet dhe me, se thosh, me klauzola për kallëzim penal të atikën në burg. Tikin burg, tikin prokurit, tikin kutje. Fal, një sekund, një sekund. Një sekund, një sekund. Një sekund, por, unë shtoj një pyetje. Një njeri që ka i shpi me panele djelore, të në që e merë në gjinë e kryon vetë, e që pas e gjithë lukës, që duhet këtë 60.000 lekësh? Atërë më të një rasti tjetër. E parë, edhe e dyta, sa njerës të pasur si këta mund të kënë që tje kaj të amaqarë, që të vjedhin dhe shishën e ujtë. Të lutën, të vjedhin shishën e ujtë, tani. Tani të lutën, subjekti anë, person fizik, bar, kafe. Person fizik, bar, kafe. Përfituës e ndimës ekonomike, tani ma shpjegoti? Po do ju ketë në mune... Tani unë pojmoj rastet. Vëllëm këto e rastet. Të lutem, kjo është një skemë ere, sa po implementuar, që është pilotuar më parë, jo vetëm në tre rajonet brënda Shqipëris, po dhe në Europën një glindore. Si e që pikëzimi panelin djelor, si e që flasim, sot që flasim, kjo skemë ere, e para heq mundësin që skema përdore abuzivisht i kujdo partije që të qoftë, nuk mund të ajapësh ndimën ekonomike se t'je voton. Absolutisht, sot kjo skem nuk ta lejon këtë. 200 familje, 200 familje në Burqis janë pandim sot. Kjo skem, 200 familje në Burqis. Dhe mua më vjen keq që e përdorni këtë pjesën fondi kursimeve ku 200 familje në Burqis janë pa. Ky fond i cili është destinuar deri dje ishte 3.8 miliard, sot është 4.8 miliard lek, është i gjithë i destinuar për ndihmën ekonomike. Këta në muajin janar që kanë dalë nga skema e ndihmës ekonomike, jo 20.000, por shumë më pak se 20.000, se pjesa tjetër janë abuzues, janë orientuar drejt 6% të bashkisë si mekanizëm që qytetarët dhe vetë shteti, Shërbimi Social Shtetëror, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale të ketë në muajt në vazhdim përmirësimin dhe identifikimin në rast pasërasi të gjithë të familjeve në vot. Tani, në qoftë se këta duan që përmjet tyre fotove të dhimbshme që na tregojnë këtu të vinë në pushtet, kjo nuk është argument për ta diskutuar teknikat e skemës së ndihmës. Nëpërmjet këtyre fotove të dhimbshme keni ardhur ju në pushtet. Sepse të gjitha këto foto të dhimbshme pohonin që kanë marrë 20.000 lekë për të bler votën nga një fesmia në zonjë. Dhe prandaj keni çuar, kështu që ju merrni votën zonjë. Në skemën e ndihmës ekonomike. Këto foto të dhimbshme u keni dhënë 20.000 lekë për të marrë votën zonjë. 20-30.000 lekë. Dhe një fesmia në zonjë. Prandaj keni çuar këtu për të marrë votën. Për ndihmën ekonomike, është dhe 110 milion dollar subvencione për kategoritë të tjera në nevojë që janë kompensimi energjisë elektrike. Unë nuk e kuptoj. Unë nuk jam, unë nuk e gjykoj dot. Ju jeni ky fond. Ju jeni ku do pala, unë jam për të bërë pyetje. Tani lutem këto janë. Po 6% i bashkisë, po 6% i bashkisë është pjesë e këtij fondi, po nga Shërbimi Social ose nga Ministria e Shëndetësisë. Po nga ky fond. Dhe tjetra, përveç kësaj, janë dhe dy, ne kemi bërë një marrëveshje me Shërbimin Kombëtar. Do të thonë nuk kemi pse largohemi nga Shqipëria. Vetëm në këto dy javë janë orientuar familje të cilët deri dje kishin. Ke një Tiranë të pandoper, po na lënë një pauzë. E kuptova që je nuk interferohesh, nuk çakon nga interferenca. Nuk ka mekanizëm, është mekanizëm. Nuk ka problem se është ja kanë. Pra, u bë para shitja. Papure baruat? Jo, unë dua të them këtë. Të gjitha këto familje në cilat. Pra, thot praktikisht që këto janë foto të cilat janë raste të izoluara, më fal, me ta përmbledh. Unë do ta ftoj zonjën Rogozhin. Ja, të izoluara dhe i përdorin se mekanizma politik për ta në pushtet. Tu së ndihmoj dot thotë zoja. Zoti Zhej. Urdhon. Po të lutem. Këto janë raste konkrete të cilat ne kemi vizituar. Unë nuk pash një foto të zonjës sepse thanë që funksionojnë me punonjës social. Punonjës social shkon dhe viziton këto familje të cilat duhet ose jo ta përfitojnë ndihmën ekonomike. Normalisht duhet ishte të pak të një foto, sepse paraqiti vetëm foton e Dragushit dhe fluturimit. Dragushit dhe fluturimi, filloj dhe mbaroj emisioni me Dragushit dhe fluturimi. Nuk ishe Dragushit. Tani, Dragushit dhe fluturimi ishe në to tani. Më të një foto për me Dragushit.
Tani, fluturimi dhe Dragushi, Dragushi dhe fluturimi ndrove vende. Por Dragushi dhe fluturimi e Alasha. Tani, të lutem mos bëjmë lojë fjalësh, dëgjova më lart të flas. Tani, këto janë familje të cilat un kam vizituar në Rrogozhin, familje të cilat kam vizituar në Tiranë, familje të cilat kam vizituar në Kavaj. Tani, ky është realiteti me cilin ne po paraqitemi. Dhe po ju them edhe diçka tjetër, një pohim shumë i dhimbshëm të gjitha këto familje, sepse një familje e cila kur është përballë mjerimit mund të flas, mund të shitet më shpejt sepse bëhet fjalë për kafshatën e gojës dhe nuk mund t'i vësh faj. E dini ju zoti Zhej se pohonin këto familje dje, ju më larg se mbrëm, po tha, kemi bler votën 20 deri në 50 mijë lek, sepse nuk mund të merrni më frym. Kemi shitur votën 20 deri në 50 mijë lek. Kemi marrë edhe një thes miell, po nuk e bëjmë më. Sepse nuk gënjehemi më. Ata jetonin edhe në disa banesa sociale, fondi të cilave ishte dhënë nga komuniteti Rom, bashkisë Rrogozhinës, dhe aty ishte abuzuar me atë fond, dhe ato banesa sociale në cilat ata jetonin, disa prej tyre, çfarë binte jashtë, u binte atyre brenda. Pra edhe me fondin që jepet për banesat sociale, abuzohet. Me gjithçka abuzohet. Gjithçka që ju thoni me qetësinë më të madhe, thuajeni. Thuajeni sepse qytetarët që dëgjojnë atje e kuptojnë se çfarë po bëni dhe si jetojnë ata. Atë ju flisni, unë realiteti është ky që them unë. Unë ta thash në këtë moment që jam nuk të kundërshtoj dot, pra ai shkosa nuk e verifikoi dhe nuk di emër ta verifikoje. Them ke si një foto. Jo, jo, është etike. Jo, të lutem. Tani unë po them, po e marr të mirë që ekziston. Po të them një emër, Esmerina Kysa, më ka marrë në telefon duke qartë, ka dy fëmijë e tij, të lutem, ka dy fëmijë e tij dhe ishte përjashtuar nga ndihma ekonomike. Të lutem tani, që vjen drejt përmirësimit. Jo, lutem, me sisteme dhe me show. Zonja do futet në shkurt, në mars. Për momentin, po çfarë të hajë deri në mars ka 6% e bashkisë, 6% e bashkisë nuk atë që ju ishit, më fal çanta jo në kontë tuaj kur e kishin ndihmën ekonomike 600 lekë. Kanë kaluar 5 vjet, kanë kaluar 5 vjet. Lutem, ky është një krahasim demagog që mua nuk më intereson. Kanë kaluar 5 vjet dhe janë të gjithë gjithë bar, bar. Po, po me i shtuni 20 lekë. Një sekond. Do haj bar. Të lutem. Ky fondi i 6%-it, asaj i jep shumë më shumë se sa ju merrte deri dje nga ndihma ekonomike. Sepse dhe mua më vjen keq që ju e trajtoni si përjashtim. Unë vetë nuk e quaj përjashtim. Përjashtim, përjashtim jo, është. Unë nuk e quaj, unë e quaj që është një sistem modernizimi ndihmës ekonomike, në cilën targeton një grup njerëzi që janë më të varfrit, duke shtuar dhe të rinj, se kemi shtuar të rinj në skem për gati 7000 disa familje që janë vërtet shumë të varfra dhe këta të cilët janë parë si familje më pak të varfra, orientohen drejt të lutem, drejt 6%-it. Por, nuk është përjashtuar ajo familje, sepse ajo familje dje merte nga ky fondi ndihmës ekonomike, sot prapë merë po nga një fondi ndihmës ekonomike, që e merë në përmjet pushtetit lokal. Se është përjashtuar kjo familje, më falë, këto e kanë fjallë përjashtim për këto që kanë dalë me nga katë makina. Se po jashtim tjetë, ju të rakojshë dhe fluturimi i ku, fluturimi i ku, fluturimi i ku, fluturimi i ku, fluturimi Po mirë, totale, ajo nuk bëhet mirë përjashtuar se mos bëjmë gjëra fjalë. A janë 19000 të përjashtuar? Të 19000 janë me katër makina. 60% e këtyre janë me rroga shumë të mira, një nga familjarët, po, me makina, me vila dhe me asete të tjera. Ç'është kjo demagogji o zonjë? Me fakte, nga fillimi deri tani ke bërë vetëm demagogji, më vjen keq. Të dyja zonja, nga fillimi deri tani keni bërë demagogji. Të lutem, ato nuk janë fakte. Ato janë fakte totalisht inekzistente. Dragushi pranë tregoj, na e tregoj zot Dragushi në parlament. E jo ti as një fat, fat vetëm një foto. Të ftoj të vish në, të ftoj të vish në Rrogozhin. Të ftoj të vish në Rrogozhin. Ke mundësi të vish në Rrogozhin? Zoj të ftoj nesër të vish në Rrogozhin me mua. Ai krye bashkiaku i Krye bashkiaku është juaj, ka uzurpuar. Një sekond, një sekond. Krye bashkiaku është juaj, ka uzurpuar të gjithë bregdetin. Të gjithë bregdetin e ka uzurpuar ai krye bashkiak në kurrizin e këtyre familjeve. Bashkiaku se nuk nuk e di as se kush është ai krye. Është juaj. Nuk ka ti, ne nuk e bashkiaku i Rrogozhinës është juaj. Të ftoj nesër në Rrogozhin, vish vizitojmë bashkë familje. Lutem, unë po flas me fakte. Po do flasim dhe mos të dëgjoj. Ti ke nga fillimi deri tani që flet vetëm për Dragushin dhe fluturimin. Dragushin dhe fluturimin nuk përfaqësojnë këto familje. Jam një pauzë edhe publicitare. Qëndroni me ne, do kuptojmë, do kuptojmë gjithmonë më mirë për çfarë bëhet fjalë. Pra, do të thonë sa mashtrues pas ka e. Nuk ka mashtrues vetëm në kuponin e politikës ose pas ka mashtrues po i thon buk. Pra, unë marr të çarekun, ti me çarekun, por ndërkohë kam makina. Okej, publicitet. We'll be right back.
Qeveria përjashtoi disa qindra familje nga marrja e lëmoshës mujore, që varion nga 40.000 deri në 80.000 lekë të vjetra. Opozita thot se numri të përjashtuarve për kësaj lëmoshe shkon në 20.000 vetëm në janar. Madje ka premtuar protesta kundër qëndrimit të qeverisë. Në mbrojtje të saj, ministria nxori foto të 3-4 rasteve sipas saj abuzive. Ministria pretendon se ishin familje që kishin paga dhe në 2 raste edhe makina, çfarë nxjerr ato jashtë skemës. Nga ana tjetër, opozita thot se shpesh ata që fshihen në një të rënd të lapsit janë familje pa asnjë të ardhur, që braktisen në varfëri të skajshme. Ndërkohë në Thelb, lëmosha që jepet si ndihmë ekonomike është qesharake. Ajo nuk mjafton një familje për të jetuar, qoftë edhe sikur kjo familje të blejë vetëm miell, vaj e krip. Vetëm faturat të energjisë elektrike, pjesërisht e kompensueshme nëse je pjesë ndihmës, shkojnë më shumë se gjysma e sasisë mujore. Nëse kësaj shtohen ilaçet, sepse shpesh janë familje me të smurë kronik në shtëpi, dhe fatura të tjera, lëmosha qeveritare është e mjaftueshme vetëm për të bërë rrugën me autobus nga banesa deri te posta ku do të tërheqesh. Në krahun tjetër, nëse kërkojmë punë për të pasur edhe pak qindarka më shumë, apo nëse gjejmë ndihmë, qoftë edhe nëse u falim një frigorifer apo një lavatriçe për bamirësi, familjet rizikojnë të flakën prej skemës duke i shtrënguar ata të kryejnë edhe paligjshmëri. Është folur shpesh për reformimin e skemës, për të shmangur abuzimet dhe për të ndihmuar familjet të nevojshme që veç lëmoshës të mund të sigurojnë të paktën ushqimet. Këto fjalë mbeten në letër. Ndërsa shpesh shteti fshihet pas burokracisë brutale, ku fshin nga ndihma një familje se ka një lavatriçe apo frigorifer, dhe pse ky mund të jetë bosh prej muajsh. Në thelb, ndihma ekonomike që shteti jep është një mashtrim, por jo sepse siç pretendon burokracia një numër fiks personash mashtrojnë për ta fituar atë, por sepse në thelb është vetëm një lugë bosh që u jepet të varfërve të skajshëm, e cila nuk i ndihmon të dalin prej varfërisë dhe shpesh duket se i shtrëngon të zhytën akoma më thellë. Rikthehemi përsëri në 360 gradë, do unë do ta riemërtoja temën e këtij emisioni, tema e madhe e bukës vogël, po ajo buka e vogël, si thua, për shumë shqiptar, ndoshta ngjelet edhe buka e vetme, do të thonë, si thua, burimi i energjive jetike, i të nesme, i të sotme së të nesme. Por, doja të bëja edhe vetë një diskutim fare të vogël, si thua, do vetë ftohesha në emisionin tim, kjo është një nga rrisit që unë mundohem të sjell në këtë emision, vetë ftohen më herë. Ka një rast, e për bukur është folur me të paktën një nga rastet e famshme, është Viktor Hugo, 300 vjetë për para, Gavroshi, që ose në banimënd, kush ka parë filmit mjerët, apokalizuar romane, vodhë një bukë. Apo vetë Zha Valxane, kush të i vogël, të të mjerët, se nga trova, vodhë një bukë. Të dy, vjetë nga jërë bukë. Dhe, pra të bukë, aji, ligji thoshe kush vjetë bukë, të në është me burë, bukë. Edhe bëri burg pas burgu, i shkoi 20 vjet, sepse nuk e pranonte burgun etj. Pra, ndonjëherë ligji dhe e kam me ju, zoja Sufali, ligji është okay, pa të them duket i drejt, vjedhja është vjedhje, por çfarë po vjedhin? Buk. Po vjedhin bukën e shtetit, po vjedhin bukën e atyre që s'kan buk. Pra, shumë njerëz se nuk janë në skemë, më vjen një mesazh, thotë jam një baba me 3 fëmijë, dhe kishte edhe një emër që më duk pak si pseudonim, po ta lexoj pastaj këto, dhe thotë kam 3 fëmijë. Mu ndërprer ndihmë ekonomike sepse më dhurua një makinë, por ne s'kemi karburant që të hedhim kjo makina. Makinën e kemi të parkuar. Me që na e pan thotë na hoqë nga ose nga Shkodra, po desha edhe e lexoj. Pra, do të thënë, ligjin e njëherë godet sipas pikëzimit, si ai automatiku mitralozi, ai sniperi që do të thonë nuk shef, shefin gjithë që lëviz, për nuk shef se qëfar lëviz. Kjo është pyetja. Atëherë, unë qytetarit do të sugjeroja që erën tjetër kur të aplikoj për sërin sken, ta vetë deklaroj makinën. Ta shesi makinën. Ta vetë deklaroj makinën, sepse aji nuk e ka vetë deklaruar makinën dhe prandaj është përjashtuar. Do t'jeti mbaruar. A, do më... Aji duhet ta vetë deklaroj makinën. Ja ka gjithë makinën dhe prandaj ka ndërën. Se jo dhe ta shesi, nuk është i deki, që për desa e mbanë të parkuar, dhe ta shesi. Tani, unë duhet të temi një disa raste suksesi, do t'i quaj a unë për të argumentuar këtë bukën e vogël. Bestik Mali, që duhet të sjemër, këmë jemi Mali, duhet që Zotë Zhej, tja, pyllit zonë, jam me 4 fëmijë, kam marrë ndihmë ekonomike për 15 vjetës, mua më bëllë dhurat një makinë dhe ma hoqën ndihmën ekonomike, sa buë.
jemi pa punë, bure, gruja, makina nuk le e ba angër, një lutën në seronë. Këto argumentet, jo, bëm durat makinë, nuk i hanë asë një qytetar, se ka njërës më të varfër që ka nevoj për atë ndimën ekonomike, dhe nuk ka nevoj a i da marja të 8 milionin që mbanë atë makinë të parkuar në borë. Pra, duhet është mashtrus. Nisu nga kjo buka e vogël, unë po të them ty qytetari në bën nga firi, dhe i dje profiton të 1.067 lek që ishte, nuk e di, talje, unë e quaj talje, dhe sot, me skem në rej, i mërë 8.000 lek në muaj. Dhe, lutje, nga 2.000 lek, sot mërë 6.000 lek me skem në rej. Qytetari hë, së në Libja, nga 3.000 lek, sot mërë 7.000 lek me skemën e re. Se nuk morët asgjë nga bugjeti, thjesht përgjysmuat numër e personave. Prapë në funksion të ndimës ekonomike, sepse fondi është rritur dhe nuk kamë pagesa 600 lek që të reja, që nuk e di se qa më të bëjnë një qytetar me 600 lek, se me 8.000 lek të reja ke qa bënë, me 600 lek të reja nuk ke qa bënë. 8.000 lek du të kësosh një 3.8 dhe shkon 2.100 lek. Ky sistemi vjetër, mekanizmi, se së quata sistemi... Dhe zhej, mundem vetëm 2 minuta... Ky mekanizmi, që deri dje, jep të mundësin, antarit këshillit bashkiak, dëvëton të vetë në vetë për të marrë ndime ekonomike, dhe sot, automatikisht, e nëzjerë, sepse i delë në sistem, që është i punësuar, të lutëm të amaroj. Pa bashki, të dalë në vëndin e... është përkejsimi situatës... Do të dretoj supremi, supremi... Unë do dhe atë dykimin, unë dhe apë bolla se fqe... Dhe gjithë nga gjithë diskutimin... Zoja Sufari, vota se fqe... Zhe, 12 makinat reja prefektet e rinë të kryeministrit. Nuk i dhim se të fare, kupton? Dollën lajme për drejtorin e rita më fës. 95 milion lek makina, makina e re porositi, sa shkoj djali rria të porosit makina. O të zotri, këto nuk janë argumente për njimën ekonomike. Iku Boris Zyrë me re, vetëm tavolina e drurit, nuk edhi sa kushton, e kupton? Pra, është ky sekti, ka janë një sekt. Me atë makinën, të lutem, a i prefekti nesër me atë makinën, do jetë në shërbim, bashkë me shërbimin social, do jetë bashkë me shërbimin social, të lutem, a i prefekti, ajo është kamikaze kompleta, ja ka njën pena me dhe. Nuk do me dita jo, më vla. Ku do me dita jo për të? Ore, në dhomë gazi që këta. Ta i që në dhomë gazi këta. Do ishe mirë kishët sa në pra foto. Këta, këtë vene bënë me robot më. Këta si jelën robot, po i ikin, po i ikin. Këta do vdesin, se vdesaj, që të bojaj? Ku pyta jo, kamikaze? Se mund punosh në do të mryshet me kryeministrin. Po si e kamikaze? Së të lënë, asë të mendosh, asë të bësh. Dhe janë tipa, vetë shanë që zgjidhe në këto punë. Se nuk është kolla e dhe ka gjithë kohës nga tregon vila edhe nuk fletë për shërbimi social. Po mu të kërë rase konkrete, më zotëri. Si mu të thomë kjo, merë 8.000 lek me një familje. O zotëri, mu të atërgova dhe... Mesatarja e familjeve është 3.8 njërës. 8.000 lek, pjesi për 4 është 2.000 lek. 2.000 lek për frymë. O sa ishte deri dje kjo, unë të dashë... Nuk e di, nuk kanë qenë unë me berishëm, nuk kanë qenë unë me berishëm. Ta janë kamikaz, kjo është kamikaz. 1.067 lek. Nuk pyta jo. Ajo do e që të 20.000 tjerë, ja këtu do jemi, sepse ka urdër, nuk ka para. Të lutëm, tani se nuk është kjo argumenti, tani kjo është... Këta do të kërkojnë, kjo është për ta përdojnë prezent politikë. Këta do të kërkojnë, kjo është për ta përdojnë prezent politikë. Këta do të kërkojnë, kjo është për ta përdojnë prezent politikë. Këta do të kërkojnë para, këta do përdojnë para. Të lutëm. Se nuk po sjarën mas qytetarë që të kopretojt. Sepse foli kryeministri sot, qa tha kryeministri? Mosu mi vendosë. Ikin të zyrat e punës. Për zyrat pune, për ku është puna, më dha? Ku ka punë këtu? Po ka më ka punë. Ku do punoj a i? Po ke punë, sa të duash ke punë. Ku do punoj a i? Një pastruse të lerohet vëndit spital, të vjen gjithë qytet i Bulqisës për pastruse. Po mirë, përse i varfri është dhe pastruse. Ku do punoj? Dhe është mësua pa punë. Do të argumentoj për nga të shumë. Qytetarin që u ankua dhe tha, unë tha kam dalfa dhe tjetëri me dy roga arsimtar, përfiton ndime ekonomike. Ishte mesajji që kështar duve. Shumë shpejt. Tani ky, me dy roga arsimtari, për qaj do këte 6.000 lekshën e ndime? Jo, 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 dy roga, dy arsimtari që një fa i komëshi, e marrë ndimën. Po, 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 ore, pëse merën me të qështje? Po, të gjithëm, pëse merën me të qështje? Ne nuk merën me gjëndje. Ore, ne nuk merën me këte mashtrus ordinerë, që mësus, mësus, po, kushtaj që nuk mashtru nuk themi ne. Ora pse nuk merret njëri? Po, pse nuk merret njëri si dalin nga kjo gjendje ky njeri më vonë? Po ata i ndonë sa. Po ç'është kjo histori më? Zonja, ju lutem të shtyni ta të drejtë. Jo, nuk e bën, nuk e besoj për ti. Ai zotria që dalin nga gjendje. Nuk e besoj për timin tënd. Bashkë me zotrin që na tregoi foton, na japi ca dhëna më shumë. Për të ndimuar atë qytetarin që muajnë marzën shkut, futet pjesë e skemës. Ju ndimoni njërës, ju ndimoni njërës. Po, dhe mos e përdor, se është gjunaf, mos e përdor,
pa argument politik që ti fitosh pikë vete. Se nuk është kjo, që është jam për cilën e jemi të. Jo vetëm zonjë jemi për ndimën ekonomike. Ti zonjë e pa barabar, edhe mund të jesë që tavolina është e pa barabar. Që kur ta shkojnë pa barabar tavolina. Në muajin mars, ti je drejtore. Dhe si të orientohen drejt aplikimit. Ti je drejtore, ti je një drejtore e zgjedhur kamikaze e dramës. Unë jam deputet, unë jam deputeti zgjedhur për herë dytë. Për herë të dytë në zonën më të varfër, edhe mos tregoni mua tani, tregoni mua të zgjidhesh edhe zgjedhjet edhe të varfër, s'mund më tregosh ti mua. Nuk është etike kjo. Jo, s'është etika e ti bëhet çfarë. Se nuk është etika kjo. S'mund të thasësh ti politik, s'mund të thasë politik bash. Ti je muruar. Zotri, drejtore. Zotri, ai target group që ne na ndjek sot. Një drejtore e gjërave të ndaja. Ti drejtore. Ai target group që na ndjek sot neve janë vërtet shtresa më në nevojë, që kanë nevojë të dy njerëz që janë. Ne na ndjekin për të dëgjuar zotrin që thotë jeni një drejtore kamikaze. Kamikaze. Kjo që jema emisioni, dima, unë pa të marë bëndin e gabu. Sot, unë duha bëjnë një pyetje për zonë. I këtë në pa bukë sot. Tale, më falë. Kamika, se s'ka pa kjo tepsin me uj edhe e zin të qepë në gruja uj o dy. Se s'ka qatë haj. Ku dia jo, tepsin me uj, zi uj me qepë, ke pa në erë, unë e ka pa me sytë e mi. 5 vjetë, janë shoqata që... Ani ti se dhja dhe ka dhjuna po dhjunë. Sepse unë nuk jam hyte sistemi hebre, që jam një ndime edhe nuk e thema semrin. 5 vjetë në buqis, vetëm rritët numri i dvarfëre, vinë të përthes në milet atje, se vjenë shoqata gjermane, ku di unë qarë. Vetëm rritët numri, nuk ka rënë një, vetëm rritët, vetëm shtohën dvarfrit, në tregon kjo mund zgjedhjet, në tregon kjo mund... Aje po spekon sistemi. Bëj politik, jo. Jo me fyrire, jo me fyrire. Qa dhe me sistemi, jo. Nuk po flasë për sistemi. Jo, ka një gjë, ka një gjë që të kompleksan. Jo, jo, unë nuk dua fare të futem në politikë. Se dhe Rama, kryeministri, falë. Dhe Rama, një sekonda, pas në përpërdhe mua. Po ku do me ditë Rama, dhe Rama, si kryeministri, dhori argument politik. Pra, kjo është një temë, e cila ju jeni teknike, ore, së duhet të vinin fare këtu. Nuk ka rëndësi. O mos vi fare që vi, ku çfarë tem, po si që ishte, si mund të vi dalë. Iftova sepse mendova që para njerëzve ajo. Mendova që, shiko, se ka problem. Po të zoti Spaju, po të ftoja deputetë ose vin, ose por jo, nuk është po se s'vin. Por do bëj një zhurmë propagandistike pa marr një informacion bazë. Ora ja ku është faqe, ajo është një informacion. Ja ku është faqe tutem. Mund të jetë deformuar, mund të jetë si bazë. Është një informacion. Një sekond tutem. Ora, a ishim fushat, a u bën këto zgjedhjet? A ke dëgjuar gjë një premtim ti për këtë varfëri ku e kemi ku do të çojmë? Ke parë diçka tepsia apo ska? Po po. Po ja me ki, ne e kishim një plan. Oke, i kam 5 reshta, unë dhe e kimi shkujt më dha, do dalim e kjo, 200 milion do i kalujem në një projekt, kemi thëmë, projekt kundër varfëris. Qa thonë këta më? Këtu nuk të ndjek do të doja su falit, këtu nuk ka të varfër. Nuk është politike. Në të qatë politike dhe në përsa një zonjë një dhe për diqka dhe për qytetarë, vetëm diqka dhe një sekund, edhe për zonjë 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 është e vërtet, unë e thash që në fillim, është e vërtet që ka dhe këto problemet janë shumë prezente. Dhe ne ftojmë të gjithë qytetarët, ata që duhet të reaplikojnë, nuk e kemi të temë, sot dhe do flasim më të në që ose doni për këtë, por, duhet të sqarojmë të gjithë qytetarët që ata që kanë hapësirë për të reaplikuar, duhet të drejtohen për të reaplikuar, ndërkoj që pjesa tjetër, një pjese e qytetarëve që nuk kanë marë atë, nuk kanë prosuar kriteret për të qënë pjese skemës, i drejtojmë bashkisë për të marë 6% dhe ftojmë prapë edhe këta të reaplikojnë. Sa ko zjatë 6%, sa ko ndimë është 6%, sepse më thonë qytetarë që 6% që ju keni alokuar bashkisë është një mbështetje vetëm 3 mujore. Më sakconi, sepse më thonë qytetarë cilët kanë pyetur dhe kanë marë një përgjigje të saktë. 6% që është gjatë gjithë vitit. Por bashkit duhet të sqarojnë më mirë qytetarë. A, duhet i bashkojnë. Do më thonë, kjo është problemi bashkive. Me gjitha të matë 6% që do dali nga situata. 6% që është një edhe diçka tjetër që duhet sqarojnë. Pa tjetër. Skemat të tila dhe mbështetja në ndime ekonomike janë gjithmonë në gjithë botën, janë periuda kalimtare, sepse nuk mund tjetë stre për të ndërë një vjetë apo një vjetë. Ju sjep një punë. Por, janë adresuar, ma dhe shërbimi social. O zonjë, po janë larguar 260.000 veta nga Shqipëria, sepse s'kanë punë, s'kanë shpres këtu. Ku do shkojnë ata tjerët? Mund të jenë larguar të tjerë, po flasë për të situatani. O zonjë, leksione, leksione, bëtë bëtë
janë drejtuar të zyrat e konsulit, janë ndihmuar të shkojnë zyrat të konsulit. Nuk munden më. Për vendet e hapura janë drejtuar më shumë se një familje nga këto. Cilat zyrat e punës janë nuk funksionojnë, sepse nuk ofrojnë asgjë, po ju a them unë. Funksionojnë. Po them unë që nuk ofrojnë asgjë ka shkuar shkëtarë të skanë marrë si lloj. Jo, nuk funksionojnë zyrat e punës. Janë gënjeshtra, janë mashtrime, të cilat ju i bëni qytetarëve përsëri. Flasim për statistika, mfal, okay. Të lutem, Isela, më pak atë grafikun e Bankës Botërore, sepse jemi tamam. Ja, ky është një grafik i Bankës Botërore. Nuk e di, e pranonit me qenë apo jo. Shqipëria mban rekord, dhe nuk e shof mirë. Mund ta bëre 33% janë nën referi. Po, jo, dua të shof krahasimin me Serbinë dhe me po. Ngjeni pak më lart, lutem, se nuk shof vendet poshtë. Pra, okay. Shqipëria mban rekordin në Ballkanin Perëndimor. Sa e vogël sa e ka Malizia ka 1.4% e kemi 33. Pra, këto janë 33% e popullsisë që jeton në minimumin jetik sipas për llogaritjes së Bankës Botërore, që është $5 në ditë për frym. Dohën $150 në muaj. Në $150 në muaj, Banka Botërore konsideron jo të varfër, po të mjeruar. Ndihma ekonomike, më falzojnë, është 80.000 lekë. Ti thon diku që $7. Ha? Pra, nga 150 që është që mund të hash buk me kujton, e ngjyen me një çikë ndyrë, nuk e di se çfarë, jo me gaz o makina, hajë një qep dhe ti quhesh, ok, survival, bjetus. Ndihma ekonomike që japim ne, ai që ka fuqi të shtetit, thuhet, unë dyshoj. Është $7. Dhe për këto $7, megjithëse ne kemi 30%, ne kemi gëshër. Tani, se unë mund të kuptoj që hiqet 20.000 vetave dhe e marë 20.000 tjerë. Po ti a hiqet 20.000 vetave dhe më thua që kam 5-6.000 tjerë. Dhe arrit të tjerëve. Ja arrit. Pra këto nga 80.000 lek do marë 90.000 lek. Jo, më falë, ishin merë në 30.000 lek. Po i kuaj tani, sa jo u bë. Po pa po kjo është dhe... Ajo u bë nga bugjeni. Kjo është ashtë jakëtoni. Është të njështua 8.000 lek, familje ka janë arrit. Ti më kam përgjysmuar numre, nuk është rritje... Pa si pa shpegon që jemi vëndim më mjera. O qa do përgjigjit ajo? Zë e kësari dhe më... Nuk është faja sa, nuk është faja sa, nuk është faja që 6% vetëm për 3 muaj. Marrin 6% për 3 muaj dhe pastaj nuk kanë të drejtë të aplikojnë në sistem dhe këtë ma pohojnë personat të cilët janë punojnë me ndihmën ekonomike banke. Unë jeni me mirë informuar juve. Unë sqaroj edhe një herë që ne kemi diskutuar bashkive. Është tjetër punë. 6% ju sa po ma mohuat. Mora konfirmimin, 6% është vetëm për 3 muaj ndihmë ekonomike, pas 3 muaj nuk kanë mundësi të aplikojnë në sistem. Çfarë do bëjmë me 3 muaj? Për të gjithë vitin. Sqaroni informacion. Kam shumë informacion. Kam 12 vjet që punoj me këtë gjë zonë. Kam të informuar se 6% që flasim sot është ai që deri dje ishte 3%. Po lëre moj dje zonë, o zonë lëre dje. Po dje nuk ishte ti dje. Më lër ta mbaroj. Zonë, po sa kishe dje? Ishte 3% dhe ishte në vazhdim. Zonë, më thuaj numrin e personave për 3 muaj. Ishte për gjatë gjithë vitit. Në vazhdim. Zonjë, të lutem, unë e kam zot të krahasimin me para 5 vitesh. Çfarë keni bërë ju 5 vjet? Të qytetarin që zonjë, Shqipëria ecën përpara, Shqipëria nuk shkon mbrapa. 5 vjet janë shumë. Të lutem, ta sjellë qytetarin që ka çka që. Un po them ç'po bëni ju sot. E keni çuar Shqipërinë në varfrin ekstreme. Mi gjeni do shkruan dhe kush di ç'do bënte me këtë Shqipëri sot. Ta mbaroj. Mos më trego 3% se është turp. Është turp para atyre qytetarë dhe jo para meje. Mbarove. I futa 3-4 për mbytyn vit. 3-4 për mbytyn vit. Edhe ajo që kanë bjellë bujqësi dhe i ishë. Zonë, keni hequr nga skema ndihmës ekonomike persona për bindje politike. Keni hequr nga ndihmë në bashkëpunim me bashkitë tuaja. Në bashkëpunim me bashkitë tuaja keni hequr nga ndihma ekonomike persona në bazë të bindjeve ekonomike. Ky është precedent, zonjë. Tani ta mbaroj. Çfarë mbarosh? Nuk kishte dje 3% për gjatë gjithë kohës, vazhdon të jetë i njëjti sistem. Lëre me 3%, është 6%. Po 6% më zoj 3 muaj. 3 muaj 6%. Po jo, më zoj se ke gabim zahat. Po jo, më zoj ligjin e VKM-n. Tani po të lexosh, prandaj tash po të lexosh çik më shumë. Ligjën dhe VKM-n, ma konfirmojnë deri tani 5 persona të cilët punojnë në bashki. Nuk e di, po jo pa ke gabim se bashkia nuk marrin të mirë që duhur. Zonjë, po tani do të ligjën e cilët rregullohet, është për 60 vitin e vazhdim. E marrin të mirë që. Plus 6%-it, bashkia ka të drejtë se 6%-in e merr nga fondi, nga buxheti i Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, ka të drejtë
që të përdori dhe fondet që ka pushteti lokal për ndihmë ekonomike. Pra, përveç 6% që i alokohet nga Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, o zonë, keni hequr 608 persona në kavaj, çdo bëhet me to? Zonë, këto persona që kanë ikur në kavaj, nuk do futen gjithë këtë 6%, se gjysma e këtyre, treqëriku i këtyre, kanë dalë që kanë të ardhura, po ku i keni këto? Deri tani Dragushin keni, Dragushin në fluturimin, tani ku i keni këto? Ti zoti shofësh këto, se unë pjela të të argumentuar. Ti nuk e treguar një kohë, ose nuk e treguar një rast të vetë në një familje. Nuk të bëj një pytje zonjës, nuk e mërënda, nuk ka asë një shpres. Nuk ka asë një shpres. Nuk ka asë një shpres. Nuk e mërëndon asë një ri. Nuk ka asë një politik. Kjo është e gjitha një bënë, është vëtë të lutin votën. Kash, atë që keni bërë, atë që bëtë tani në 2017, bletë votën, në kurrisë të varfrisë që e dërtuat një vetë. Se studimin e bankës votërore, vetëm 36% e popullsis janë me 5 dolar, në 2010 ishte 58%, duke bërë show, në 2010 ishte 58%, zotë e zhej. Kështu që do të thotë jemi në përmirësim, nuk jemi në progresim. Ose kam atë të 2013. Po, 1438 si kemi qënë? Se nuk e kam. Nuk e ke, e? Nëse do ma që drejtuar si pytje. Dakor, dhe përse. Mund të asiguroj. Mund të asiguroj. Ka një ndryshim se ka në emrin dhe socialiste, e kupton? Ka partia socialiste e këti vëndi. Që nuk shef asë një politikë sociale, në asë një aspekt, ekstremi djathë, bështetje 4-5 kompanive, bëjmë punë të tyre, e sabët të tyre është do minister, e sabët e veta kryeministri, dhe ku dunë me ditë tamë? Po numrin, po zero e kemi ne. Ja shumë, në fund video do të kesh zero njërëzit që majhë ndime ekonomike. Nuk do të kesh zero për kundra. Zero do të kesh. Do të kesh më... O qa është sistemi? Qa sistemi flasin ta? Kus do të plëcin sistemi ma? Aji robi që jeton me atë kazanin aty? Po mima tani, antajnë e këshidit bashkijak nuk mund t'jap ndime ekonomike, unë vjekesh. Sistemi, ore. Antajnë e këshidit bashkijak, unë jap ndime ekonomike, kjo ndodhë në kohën tuj, dhe leja se që ishte më i varfër. Dhe me dhënë, antaj që shqitit bashkijat, voton të vete për ndime ekonomike. E di ku që sistemi. Dhe pësaj përket politikave sociale, po t'i kapës më të sërë publike këto e më dhe kjo, se më përdo në gas, a përdo në caon shumë, këtu dhe këtu dhe, që si përdo publike këto e më dhe, e dhe antarë më shumë bashkë, janë bërë publike këto, janë bërë këta, keni njështë të vera masë, do t'i i nëzoj, këtu dhe se publike nuk dojë, do t'a japu në publike, do t'i i nëzoj, jo e më dojë, a më dhe të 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 pasë, përdo, nëse i, s'kushtje dhe më zhej, kludem, kludem. Sistemi, pikzimi, dakon. Pikzimi, pyte i zhej, zhej. Mos më përgjit për pyte gjithë të bërë atë tuaj, dakon. Zhej, pikzimi, pikzimi. Një, tualet brënda shtëpis. Dë, nëse përdor gaz. Tre, nëse soba është me dru. Nëse ka lavatrice dhe sobe elektrike. Po patë njërë nga tyre, ike. Po patë njërë nga tyre. Jo, së shë vërtet. Po kush janë pra, kush është sistemi pikzimi? Kush janë sistemi pikzimi? Në sbim sistem pikzimi. Po nuk e kemi akoma sistemi në pikzimi. Ja, tet familje. Keni në BKM, në të toa BKM. Tet vetëm të. Po se keni duhe BKM. Në keni sjellë vetëm disa kriterë. Ta i fajt, po të kesh sot me dru. Zonja Kospiri. E me ndimën apo jo. Apo duhet të kesh top. Janë disa kriterë. Shiko, aty ka një tërsi kriterë. Të cilat janë në ndërlidhe me një atitë, nuk këse ke njërë nga këto... Dakolo, po, jo, më fati, majmë nga një, se populli do gjua fjerë. Unë kam sop me gas, sepse unë kam ftohtë, jetoj në veriru në Shqipërisë, ku bënë më ftohtë, ose në rrethirat e Korçës, ku bënë akoma dhe më ftohtë. Dakor? Se unë pa sop, ose pa vjeli pëmë, pa e pre, pa futi një sop druhe, dhe unë desë nga ftohtë. Po më kapi me sop pikzimi, u pushkatove, u pushkatove, Ige. Vdes nga uria. Sepse, aty vlesor... Po kuaj gjithi zotis pa ju atër? Aty është vetëm një nga elementët e dhe gjitha saj që logaritën në përmoj. Kush është një nga elementët? A është kjo një nga elementët në përsër? Jo për jashtu. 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 Turpi i kësaj qeverie që ka quar popullin në këtë dërëgje. Ka vete një bazë. Në këtë dërëgje. Në këtë dërëgje. Po qa dërëgje? Në varfri ekstreme. Që prap nuk e ka lënë jashtë skemës. E ka lënduar me skemën e pushtetit lokal. Po ndime ekonomike që e dhajo. Keni firmosur të drejtën ndërkombëtare. Po ndime ekonomike që e dhajo. Zonjë, keni firmosur konventën ndërkombëtare për drejtën ekonomike, e cila përmban brënda të drejtën për ushqim të çdo qytetari të vëndit. Të gjithë këta persona që ne përmëndim kanë nevoj bazë,
ka nevojat bazë që është ushqyerja. Dhe ju këtë ushqyerje nuk po ja jepni. Ne nuk po pretendojmë që t'i jepni lukse dhe saltanete, cilat i përfitoni ju nëpërmjet abuzimeve të një pas njëshme, po kërkojnë të hanë bukë zonjë. Dhe ju po i privoni bukën e gojës. E kuptoni për çfarë po flasim? Për bukën e gojës. Si s'është e vërtetë, zonjë? Ka pas një fote të cila ta tha zonjë. Zonjë, unë nuk jam nga zonja që rrin zonjë. Zonjë, unë nuk jam nga zonja që rrin zonjë. Shkoj punojnë teren. Dhe kam shkelur terenin dhe i kam parë vetë të gjitha këtë familje zonjë. Zonjë, më shumë zyrë dhe të lexosh sa VKM-i akte në ligjore. Unë kam bërë aq shkollë, aq shkollë sa të kuptuar që to variabla që ti argumenton me mosha jote, kam 12 vjet pedagoge. Dhe nuk më tregon të lexoj apo mos lexoj. Shifi këto akte në ligjore për të kuptuar më mirë skemën. Zonjë, këtu jam falpunës time, zonjë. Dhe kuptosh më mirë se ku është sot përqindja e nivelit të jetesës. Zonjë, këtu jam falpunës time dhe nuk po tregon të lexoj më shumë. Nivelit ekonomik, po, unë nuk jam mësuar të abuzoj dhe të bëj ato që bëni ju me këto familje. Po hani në kurriz të të varfrit, zonjë. Në këto familje, zonjë, po hani në kurriz të varfrit. Ju lexoni dhe nuk kuptoni. Ju lexoni dhe nuk merrni vesh. Ju shkruani dhe nuk kuptoni çfarë bëni. Dakord? Më fal, ju shkruani dhe nuk kuptoni çfarë bëni. Që zotria po lexon. Ju nuk dini çfarë keni atë përballë, zonjë. Kaq. Ajo VKM-ja nuk është e jona. Ju nuk dini se çfarë keni në ato letra. Dhe kur të tregoni mua, po të lexoj, ti dëgjoj se çfarë kam në ato letra. Kam 12 vjet që kam kaluar breza në radhë në auditor, zonjë. Po ta kesh pa punoj në terren. Po flasim po, për bukën e gojës. Shikosh çik më. Jo, po flasim për bukën e gojës. Po ishni bukën e gojës qytetarëve. Po pra, qytetarët ata nuk e dinë për çfarë është përjashtuar. Jepet mundësia në muajin shkurt, në mars që të rifutet përsëri në skem. Po jo, zonjë, nuk luani me njerëz që nuk është një pincon, zonjë, që nuk është një pincon me njerëz, zonjë. As me 31 janar. Dakor, do të kalojmë të publicitet. Ky është proces. Duhet të Duhet të kalojmë në publicitet. Nuk e di se çdo bën portalet zonja Sufali, po sa po that buka e gojës, çfarë problemi ka? Jo. Zakonisht po e nxorë nga konteksti. Jo, jo, unë e lidha me zonjën dhe tha, ka qenë zonjë tjetër që ka thënë, ku qëndron problemi këtu? Nuk dua ti qëndroj faktit i përjashtuar. Ne nuk kemi përjashtuar askënd nga skema e gojës, çfarë problemi ka? Kush e meriton? Ne përkundazi po shënjestim më të vargë. Kush e meriton? Do ta marri. Dhe ai që ka dalë nga kjo skemë, është në skemën e ndihmës ekonomike të pushtetit lokal. Po ta them sinqerisht po, kishte kohë tjetër, kishte mundësi ai? Vetëm jemi në NATO. Po ai e bënte dhe dhoma gazet kjo është më. Se ai pa i për një muaj çat ku do haja, ku do mytet. Sa sqarohet me këta me ato letrat e saj që do ti duhet i lexojmë ne, kupton? Po dhom gazet më bën këta, dhom gazet është ajo. E lë edhe pa ato copën e bukës, edhe pa ato djamet. Se këto emisionet investigative nuk mund ndihmojnë gjithë familjet shqiptare, po i kemi pas bëhet. Edhe biznesmenët nuk mund ndihmojnë, se nuk e zi, është gjithë shteti këtë. Dhe jemi dakord, unë them hajde 200 milion vit nga buxheti, miratojmë buxhetin dhe nuk flet njëri për këtë. Ja, aty do 200 milion do euro ta nxjerrim këtë vend nga varfëria ekstreme. Në pjesën e fundit të emisionit familjeve. Dhe ai të ketë dritare alumini me dopjo xham, se nuk ka asnjë të keqe, dhe të arrisë atë fëmin ngrohtë. Ka makinë, po le ta ketë me makinën, s'ka të ardhur financiare, s'nuk do të muin. Po nuk është ky argumenti. Nuk me, nuk ka as të ardhur. Nuk sinjestrohet varfëria, nuk është kjo. Hajde pra ta bëjmë 200 milion. Të lutem tani, po nuk është kjo se para më tepër. Ne qytetarët duhet të orientojmë, të lutem. Duhet të orientojmë. Jo, se dalim aty, ka ajo që çfarë problemi ka. Ta të varë, po do të ndihmosh, do të të lutem. Kam të flas një sekond se gjatë kohës do të vënë, do ta bëni me robot më. Tani ta them vetë te dhe këta qytetarë bën mirë të ndihmoshet, të orientoshet, të riaplikojnë në këtë skemë. Po s'më tregon ti se çfarë bëjnë shqiptarët? Për muajin janar duhet të ishin futur 6% i bashkisë. Përveç kësaj, ona bë moral tani. Vetëm në këto dy javë ne kemi një dyndje në zyrat e punës. Ti s'ka gjë qytetarëve që deri dje kemi një dyndje në zyrat e punës të gjithë qytetarëve që deri dje. Po tani, komitet për socializëm. Ani mirë është që këta qytetar mos i japim ndihmë ekonomike dhe ti lëm pa punën. Po, gjinën tonik, gjinën tonik. Po, ti integrojmë në tregun. Po, ja, do flasim për të ardhmen e tyre në pjesën e fundit të emisionit, do të kalojmë prapë publicitet. Atë kthehemi publicitet po një sekond, përpara se ta kalojmë publicitet. Mbas publicitet do shikoni një sa them, një ndërkallje, unë e jeni mësuar me termin ndërkallje, që kemi bërë para disa muajsh, po kujdes, bëhet fjalë për një reportazh, të një gazetare që erdhi këtu, e gazetarë e Jeneve, për një emision shumë i famshëm në Itali, dhe pa ata fëmijët e Kromit, që punonin për 3 çereka apo 1 dollar në ditë.
por në tërë ditën mbritin gur kromi. 200 familje më pak janë sot mbulqis, okay. Mendim. Dhe 200 janë sot. Dhe zoti Rama, unë kam qenë duke bërë emisionin për lejere, bile pata një lidhje me Italin. Zoti Rama sa më kështë të thënë, që një ditë për pare kështë të thënë që mos kujtoni se ka kazan vetëm në Shqipëri, ka kazan dhe në Itali. Ha? Dhe për fat mirë, duke bërë emisionin e, me donë duke marë reportajin, duke trejtuar, me tëftuar e tjetë, në erdi lajmë mirë që kryeministri që ishe një studio tjetër, aso kohë, tha, gabova. Ne, u gëzova, me thëndin, që një kryeministri, kur thot gabova, e ka thënë dhe njerë krasi janëve kimike, dhe dhe është mirë, sepse njoje gabimit është shpres për mos përsëritjen të paktën ati gabimi. Tani, bas publicitetit do kemi këtë reportajin e shkurtër, pa të ndërkallin 2 minuta e ca, dhe do këthejmi për të biseduar tek lufta për bukën, me Zojën Pampuri, me Zotin Spaiu, me Zojën Bardyl Kakospiri dhe me Luneta Sufalin, për të kuptuar a dilet nga lufta për bukën tek buka me gjalp të paktën, publicitet. Merdi nat me ca italianë, se dhe atje kazan sa dushka, që mboj një reportaj të ndyrë për bulqizm me filmimet vjetra, me fëmijët që turëshin për të mbledhë kromë. Lavorano sui cumuli di macerie abbandonati intorno alle miniere. Cercano il cromo, un minerale con cui si rivestono forchette, coltelli e altri oggetti della nostra vita quotidiana. Sono bambini di 11, 12, massimo 13 anni che invece di studiare e giocare come tutti gli altri passano il loro tempo così. Siamo a Bulqiza, una cittadina albanese di 10.000 abitanti. Lontano dalla città, camminano lasciandosi alle spalle questi cumuli di sassi, che sono quelli più poveri perché facilmente raggiungibili. Io ho appuntamento con loro a metà strada. Ciao, come stai? Bene. Ci incamminiamo tutti insieme. È lunga la strada, Tim? Quanto bisogna camminare? Giusto. Come fate poi a portare giù i secchielli pieni di cromo da questa discesa qua? Eccola là, la montagna più ricca di cromo. Hai trovato? Cromo? E come fai a vederlo? Sono dei veri esperti e per trovarne il più possibile si arrampicano sulla montagna e scavano a mani nude. Batte 5 gesti, bravo. Po ishi filmimet vjetra, mo. E vërtet. Edhe nxjerrin atje, ja Shqipëria, tur një tmerr. Tu vra fëmijët e tu pre. Tmerr. Tu vra tu prera. Çfarë thosh? Jam rënë kamera shtrek, nuk kam. Vazhdova të qajt, me zërë si heqa, edhe rrita një dy javë, pashku në kro, i shtogu në kara në shpi. A mi vederën pa kësë ditë të ka. Të rëse schiacciato con un sasso questo, Le mani di questi bambini portano i segni del lavoro che fanno qui tutti i giorni. Lui non ce la fa, guarda quanti sassi che sta portando, mamma mia. Per portare a casa qualche spicciolo fanno di tutto. E quando nei secchiali non c'è più spazio, sono costretti a usare le felpe. Il fianco della montagna è talmente ripido che per portare le pietre vicino a noi devono scivolare sul sedere. Come fa un bambino a portare tutti questi sassi? Sono chili e chili di pietre, ma Gesti non sembra porsi questo problema. Ja Shqipëria, tur një tmerr. Tu vra fëmijët e tu pre. Tmerr. Tu vra tu prera. Çfarë thosh? Çfarë thosh? Çfarë thosh? Pra, ky ishte një reportazh disa muajve më parë, dhe për koincidencë, kryeministri sigurisht për të ekuilibruar të denoncim që vinte nga Italia, ishte një surprizë jo e këndshme, në fakt ishte për vizitë në ato zona me një familje aty dhe thoshte që kjo është një sajes. Marrin ca fëmijë, çojnë aty ke mali me krom edhe po pastaj mbasi si duket ajo familja shkret, si thoshte i mbante thosh ISO, i thoshte po. Këtë drejtë ja dhunë me na marrë në përgojë ta, do. Po pasi u formua mirë, dhe kjo është merit e ti, me thënë drejtën, tha gabova, tha realiteti është kjo.
Tani, mund vi një dit, mund vi një dit, Zako Spirit, që për shumë të dali nga realiteti që kjo skema e pikëzimit, për shumë mund të ketë gabime që mund të ketë më shumë gabime se të mira, mund të qëlloj. Pase do dili për sëri ju të thonin që në fakt do të apresosim një skema alternative më të mira. Atere, unë edhe një do të të thoja, sepse e theksova dyerë. Kjo skemu pilotuar në tre rajonet, pati po në Tiranë, Durrës dhe Elbasan, për tre vjetë. Në fillimet e veta pati po këtu probleme, sepse ndeshen administratorët me një sistem të ri, ndeshen të gjithë punojnë stati me një sistem të ri, vetë banorët për të aplikuar familjet ka një sistem të ri që nuk e njojnë të mamë, dhe janë edhe gabime të bëra, gabime njerëzore, pra ndaj në inkurajojmë njerëzi që të nëziten, nëziten për të shkuar për të ri aplikuar. Të bëve një pyetje vogël, sepse ju jeni një cik i shpjegoni shumë mirë ato, po i shpjegoni me një teknikë, me një gjuhë shumë teknike dhe ata që dëgjojnë nuk janë gjithë, si thosh, kaq të prirur të kuptojnë teknikisht gjërat. Fjalëve, ata fëmijët aty në Burqis, te Imani Kromit, ata domun janë të vetpunësuar. Dhe ai baba për shkak të këtyre fëmijëve mund vija i polonjës sociale thotë me çaj e toni, jo, thotë jemi keq, jemi të vorfë, ata nuk se kanë një strukturim që të shpjegohet kaq mirë. Tash, ti vajmë sket, ngjerë dhe pa shkollë, ngjelet dhe pak qytetar, s'ka mundësi të paguaj avokat, s'ka mundësi asnjë gjë, ha, ke pasur. Do duhet çdo gjë është koshenca në punonjës sociale që do të jetë misionar, do të jetë misionar. Në perëndim do i fusim dridhmen kur takohen. Në perëndim mjaft nga ata edhe fetar, shumë të ndaj, janë besimtar. Se mendon që po bëjnë një gjë të mirë për robin e Zotit, nuk është se po bëjnë një punë që do marrin rrogën. Okej, puna e rrogës është, po zakonisht po s'ke një vokacion, nuk e bën atë punë ashtu si duhet. Po, kalamajt po ke kromi. Dhe e thotë, po, të punësuar fëmijët. Ata, në fakt, e pe që punë e bënë. Tani këta, kjo skema, në gjerë jashtë, apo i lë brënda ndimës? Me që hapët fimoa vestë, do thoja të gjënë tjetës, me që në zorët e punojës social. Është shumë vërtet, ajo që punojës social, dhe ne kemi gogja punojës social, që punojës pra në zyrave të shërbimit social, edhe në njësit e qeverisë vendore. A kush varen punojës social, juve, dhe ato që po bëjmë paralelisht me gjithë proceset që janë në zhvillim, është edhe digniteti që po vendosim dignitetin e punonjës social, sepse është ngritur, po ngrihet urdhri punonjës social, ka një ligj tashmë që është miratuar, po ngrihet urdhri punonjës social, dhe kjo është ajo që ka munguar prej vite dhe shumë mirë që po bëhet, sepse një shoqëri nuk mund të funksionojë nëse nuk ka dhe mbështetje sociale, pa diskutim. Dhe këtë rol ju e thatë shumë mirë. Tash për këtë pjesën tjetër, verifikimi, do me thënë, në sistemin, unë e nisa të spjeguaj që edhe më thjesht akoma, mund këtë pasur gabime edhe në përplotësim e formularve nga vetë personat, mund këtë pasur gabime të hedhura edhe nga administratorët, dhe ata jo se janë përjashtuar, por sistemi i ka stopuar për të rrërë dhe një mundësi që të riaplikojnë, dhe pra ndaj inkurajojnë banorët. Jo se jo thoni, frizi prap të ikisht, sistemi i ka stopuar, dhe akord, kur të stopon sistemi, do thot kalu një 2 muaj. Jo, një muaj. Me njerë në muaj. Po një muaj, që da haja e dhe muaj? Po këtë pra, këtë e bosh lista, këtë lista. Këtë e drejtoresha, i drejtojnë me njerë bashkimit për të marrë nga fondi social, nga 6%. Dhe 6% që disbursohet gjithdo 2 muaj për gjithë vitin. Bashkite majtë gjithdo 2 muaj. Ka e përshkote që bashkia është e majtë dhe tje i djathë, si e bërë? Janë kriteret që bashkitë janë detyruar të plotësojnë, kriteret social-ekonomike, pa miratuar atë. Po, sikur thotë, sikur se ne e dim se kë keni votu ju, kësa? Po, po. Tashti, këtu... Ose, anasi, dhe po të bashkitë djathë, ja thotë atit majdit, da? Tashti, pjesa e subjektivizme gjithmonë është prezente. Pra, ndaj kjo sistemi që kemi ngritur shmangë të gjithë. Kjo subjektivizme e shmangë, ku bjek e 6% që je politikë. Se bashkjakët ja politikë e bashkjakët. Sistemi këtë korrigjon subjektivizmin, dhe me thënë që ka existuar dhe tani, që qënte në abuzivizm. Falideje për shpikim. Kjo pjesa edhe të këbashkit, ato nuk mund punojnë si kam punar më parë, po ka kriterje social-ekonomike të përcaktuar bitësria do të bëzë zhjede në familjeve. Kishe një pytje për zërën Luneta. Me që po flasim ke punojnë si të aji misionari, po the misionari, ose punojnë si kjo është pashtrus, kjo është shumë nevojtar, e tjetër, pra këta punojësit sociale, si quen, si është e mërtesa e... Ka dy e mërtesa. Po. Ka punojësit sociale, po, që janë pranë shërbimin social shtetëror, në drejtori juve, po, ku e drejtori unë, ka punojësit sociale, që është pranë drejtorisë shërbimin social pranë pushtetit lokal, bashkisë, po, që nuk varen nga ju, varen nga bashkisë. Nuk varen nga ne, janë pushtet, dhe ka dhe administrator social. Bitë cilët, dhe gjdo njësi është nda nga një administrator i cili ka poshtë administratorët social. Të cilët kam përgjësin direkte për të identifikuar më mirë këto familje.
Okej, në basë fusirova për këtë, dohet dhja. Numri më i madh i punojësve social, i është në varësin tuaj, i detyrisë tuaj, sa janë në gjithë Shqipërinë? Atëherë, në gjithë Shqipërinë janë diku ke 200 e... Zyra të shërbimit social, 200 punonjës. Pra, këta 200 punonjës, më falë, do përcaktojnë nevojën e ndihmës sociale për 70,000 veta që e marrin këtë ndihmë? Gjithmonë, kjo kryzohet me administratorin social, i cili një zonën, një qytetarin... Administratorin social nga kush varet? Nga bashkia, pushtetit lokal. Nga bashkia. Pra, do më thënë, në qëse unë janë bashki e Partisë Demokratike, unë e përcaktoj administratorin një që është me tezë e blu. Pa, pa tjetër. Qëse jam nga bashki e majtë, e bëjmë me tezë rozë. Se fakt shumit e bashkive i ka dhe një pësë. Tani ky, qa roli ka si e koordinon punën me këtë të ndihmë sociali që vjen nga detyria juaj? Tani, ky administratori social... Ky në bën indikacionet. Po, administratori... Kjo familje ka nevoj, kjo s'ka nevoj. Kjo administratori social ka një formular, cilin nga jep këti krye familjari, dhe krye familjari e vetë plotëson, bashkë me koeficientët, dhe në fund firmos për çka ka deklaruar ai, dhe... Kjo duhet dish shkime këndhim, do një kuptoj të pytjet. Dhe gjatë gjithë 2017, jo. Asistohet? Gjatë gjithë 2016 dhe 2017, është bërë në gjithë një bashkit në gjithë Shqipërinë, fushat në lidhje me ndihmën ekonomike. Qyta qytetar dhe administratorë social ka marrë trenim, dhe qytetarët ka marrë orientimin e durë se si duhet, dhe është përsëritur disa herë, ju lutem që dhe deklarimi tjetë real. Shikoni, shumë e dobishme kjo. Edhe pyetja fundit që kam për ju, për këtë temë. Mbi çfarë kritere rekrutohen të punësuarit në drejtorinë që ju drejtonë? Pra, këta asistentët sociale. Ka një kriterë, për shumë, do të kesh një arsim të caktuar një... Pa tjetër, janë kriteret me cilët të... Do më thënë, janë, me qa shkolla që janë praktikisht? Kryesisht janë me... Mund të jetë me shkolla, mund të jetë me shkolla pa shkolla të lartë? Jo. Do të jetë detyrimisht me shkolla të lartë? Nuk ka me shkolla pa shkolla të lartë. Do të jetë gjithmonë me shkolla të lartë? Po, përveç rastit të sanitarëve. Pra, si është, ju jeni, ju i ka vënë aty... E mërtit se kujtë ministri e zonës... Ministri Shëndetësisë e Mbrojtjes Sociale. Pra, duhet në zonës u gertë, apo? Pra, që është ministri politike. Pra, e një mërtit se politike. Dekord? Unë. Si pje, po, apo teknike? Jo, unë kam shtuje, nuk jam e mërtit se politike, sepse unë rrgullohem nga ligjë dhe aktet në ligjore, po të Departamentet e Ministrës Publike. Dekord, dekord, në që se nëse me një forësit politike, ju largon nga i pozicion? Po, pse? Po, pyës. Ate, gjithësësi, kemi një detyrie cila gjithësësi përcaktohet... Kush ka qenë për pare jush aty? Etleva Bisha. Kush? Etleva Bisha. Pse u largua? Arsye të... U dërhoq ajo vetë, bukur. Pra kemi një detyrie cila varet nga një ministri, cila ka një ministre politike, kemi koordinatorët social të zonave, që janë temruar nga kryetarët bashkive, që janë... prap e mërtesa politike. Pra, pytja është, subjektivizmi politik, pra ata të varfër që duhet të amarin, dhe ata të varfër që të presin radhe, nuk po thëmë që duhet të amarin. Eksiston, se nësysh? Janë gjasa që të eksiston? Nuk ka gjasa në sistem në rinë. Kjo është ajo rrisia më e madhë si e sistemi që shmangë të pjesën subjektive. E shmangë, si e shmangë? Sepse, ky, sa po e përmëndi? Me atë vetë deklarimin, thua? Vetë deklarimin. Po kur është vetë deklarimi për shumë dhe i pa, dhe si puna e votimit, kur deklarimi është i pa blefshëm? Po që t'ja fusi kode, t'ja bëjka stema... Në do në japim votën. Po nuk ka me do t'ja japë se to ma japim votën, sepse nuk të sistemi do t'ja japë tyre. Cili sistem? Sistemi, merë të dhëna, si që ve deklaran ju. Unë e mua informacionit tim. Si aplikuat. E shumë që është gjithës i mbedet mërësisht në risk politik. Oke, zë e papurë. Jo, të rutem edhe një për të sjeru, abit jam, më falë dhe një, më sapë të sjeru të. Pra, plotësohet formulari dhe online e hetë administratori atje. Nga kjo sistemi pastaj, bëhet verifikimi, qohet në zyrat e shërbimi social shtetëror, ku aty bëhet verifikimi, bëhet integrimi me sistemi të tjera, bëhet prap online. Mendoj një që dolën në këtë të, u sjeruar shumë mirë. Oke. Jo, unë isha e sjaruar për këtë dhe ju nëzorot në padit, qka shumë të rëndësishme që unë doja në faktë dilja vetët në këtë pikë.
Përsa i përket ndarjes apo ndasis midis personave, qytetarëve të cilët paraqiten aty dhe kanë bindje, në bazë të bindjeve, shumica prej tyre, një pjesë e mirë e tyre, janë përjashtuar nga sistemi ndihmës ekonomike për shkak të bindjeve në bashkitë. Pra ju e... është bërë elementarja e sistemit që është mos qeshni. Doni t'ju jap një shembull, a doni e di deri ku ka shkuar pushteti juaj? Sa një zonjë shkon të marrë, të vizitohet, të bëj, është e smur kronike, është paciente me smundje kronike, shkon të marrë medikamentet dhe mjekja e mbruar nga qeveria juaj i thotë, nëse ti do të vazhdosh të mbrosh dhe të flasësh pro të djathtëve, ti nuk vjen më këtu. Denoncojemi, denoncojemi me një. Ku ta denoncojmë? Denoncojemi. Ku? Denoncojemi. Ku ta denoncojmë? Në organ. Po ju s'keni më drejtësi më zonë. Po ju keni kryeministrin, kurë prokuror, gjyqtar, prokuror, gjithçka. Denoncojemi. Nuk kemi më drejtësi më zonë. Zonë, drejtësia jonë është fjala. Drejtësia jonë është ju themi atë që shohim për ditë. Ju a themi juve këtu dhe ta dëgjojnë qytetarët. Jepi emrin tani këtu. Ta jap emrin e mjekës. Të mjekës. Edhe pastaj flasim. Po, do ta jap emrin e mjekës, po s'dua të nxjerr zonjën e cila është në nevojë dhe në ham. Më fal tash, sepse ju kemi. Po më dëgjoj. Ne do të bashkëpunojmë me shumë gjëra, sepse tash këto çfaqe do të kemi edhe shoqëruesi të zhvillimit. Por ama duhet patjetër të kemi. Mjekja është në njësinë në qendrën shëndetësore numër 8 tek diku tek stacioni fundit të Tiranës së Res, është një qendër shëndetësore, është kanë dhe emrin e mjekës. Denoncojnë me fakt, po. Patjetër, patjetër, do ta denoncojnë. Po ju them dhe këtë. Jo, sa mund të denoncuar, se do nuk ka si pjesën më të madhe është tek stacioni fundit të Tiranës së Re, qendër shëndetësore, e cila sistematikisht sa një, është vetëm. Jo, janë disa mjekë patologë të përgjithshme. Çdo ditë, çdo herë që zonja paraqitet për të marrë medikamentet e kërcënon. Një pjesë të mirë të personave që janë përjashtuar nga ndihma ekonomike, i keni përjashtuar për shkak të bindjeve. Një pjesë të mirë, po këtë nuk mund ta mohoni, që keni blerë voto 20 deri 50.000 lekë me një thes miell, këtyre personave të cilët i keni skemën. Këtë nuk mund ta mohoni zonë. Po prandaj ky sistemi, po lëre sistemin, lëre, nuk po pyes për sistemin se e di mirë sistemin, kam shkuar e kam takuar familje dhe e di shumë mirë që sistemi i tamam këtë shmang, zonj, tamam këtë shmang. Zonj, nuk kam ndërhyer të kësaj natyre bën. Kam një zotëri këtu, është Behar Terzia. Behar Terzia është nga Kuksi, nga Hasi. Është me 3 fëmijë, të cilët kanë probleme të shëndetit mendor. Kemi 5.000 persona me aftësi të kufizuar. Ky person, ky krye familjar, është përjashtuar nga kjo skemë e ndihmës ekonomike. Dhe një përgjigje për këtë? Ky është një nga 20.000. Edhe këtë rast mund ta shohim konkret. Po çfarë do të bëjmë? Tani çfarë do bëjmë me zonjën? Do bëjmë si kryeministri që mungonte Erceptina dhe i tha asaj zonjës, "Ç'a problemi ke ti? Mungon Erceptina? Hajde se ta gjej unë." Po kësaj nuk ja dalim, ka strategji moj zonjë. Ka prioritete kjo qeveri. Ka strategji kjo qeveri. Çfarë bëjmë në këtë vend moj zonjë? Bëhet check-up dhe lihen njerëzit vdesin, bëhen koncesione dhe lihen njerëzit pa bukë. Ç'a bëhet në këtë vend moj zonjë? A keni prioritete ju si qeveri? A keni ndonjë prioritet? A keni ndonjë menaxher që ditë punoj? A keni ndonjë person që ditë këshillohet? A keni ndonjë person aty në ministrinë tuaj? A keni mes jush persona që pranojnë të këshillohen përveç kryeministrit? Ç'a janë këto që bëni moj zonjë? Se e keni futur një kaos këtë vend, që qeveria që do të vijë nuk di nga t'ja nis më. E kuptoni ku e keni çuar këtë vend? Dhe unë nuk do flisja me këtë gjuhë. Në kohën që isha në profesionin tim të nderuar, përpara se të hyja kësaj rruge, nuk do flisja me këtë gjuhë. Do isha skeptike se do thoja nuk e besoja që ekzistonte kjo varfëri. Po tani që po e shkel vet, nuk ka person mbi tokë që më ndalon të flas në këtë mënyrë. Sepse e keni çuar këtë vend, i keni çuar këtë qytetar në atë pikë sa ndonjëherë mund të justifikoj edhe në qofë se e shesim votën, se për një kafshat buk, për të marrë frym, edhe 24 orë, një riu qarë nuk bën. Kështu që unë po ju them këtë, mos përmënd një skema, po këshilohuni, po merni, dëgjoni, pranojni dhe këtë, që nuk është dragushi dhe fluturimi, po janë 20.000 familje që e keni përjashtuar nga skema ekonomike. Dakor, zoti Spajo, ju për para se të bëshë... Nuk ekziston asë një lojë strukture sociale me punojë social. 200 punojë social, deputeti e di shumë mirë, është shumë vështirë t'i ketë Shqipëria sot. Një fakultet i ri, që t'ketë 200 punojë social, që t'punojë me këtë zonjën dhe drejtorie. Aqë më tepër, s'ka strukturë fare, ministria është një këshu, një mashtrim ordinar. Aqë më tepër, mashtrimi qëfarë, që janë 2 punojë social dhe ka strukturë të veçanë për gjithë situatën e shërbimi social. Dhe, aq më tepër të ketë një bashki punojë social është pa mundur
nuk ka, nuk bëhet fjalë të ketë një punojës të shërbimit social që ditë sillet me këtë të varfrin. Është shumë vështirë sillet me ato të varfrin. Është shumë vështirë të plotësoj formularin. Është shumë vështirë ti shkosh te shtëpia, mëse është ka ajo sykurje, unë jam i bind. Nuk po edhe stavi që erë thon. Po si ka diçka, vetëm në tinë që bindu, sepse nuk e duron, nuk e duron dot. Ato mure, ato familje që jeton atë në atë skaj. Jo ka të prije, jo ka të prije, lutem. Dhe kush është problemi kryesor që kemi dy orë diskutojmë në këtë moment? Nuk mund ta kërkoj tash tavolina, sepse duhet të ishim nivel politik, nivel politik që ti ishe një deputet dhe diskutonim tani që të hedhin të ndajmë 200 milion apo 160 milion apo 100 milion euro për këta njerëz që janë varfëri ekstreme dhe t'i nxjerrim nga varfëri, sepse na kushton më shumë zhi. Mua personalisht më kushton më shumë që ajo fëmia ja se familje të rritet e varfër. Sepse do rritet pa shkollë, i paditur, nuk do ketë asnjëherë mundësi për punë. Do ta kalojë gjithë jetën ai fëmia 2-3 vjeç, 4 vjeç sa është aty pas. Si do të armë sociale aty? E armë është dia. Po nga Shqipëria. Se tani edhe këto kanale. O do bëhet darëgutor nga bandat? Po. Po çfarë bëhet? Ja, një sociologë, një sociologë mund. Po një psikolog është mirë. Dhe ka diçka, këta si çon dot në burg? Si çon dot në burg ai? Se smuta çosh dot në burg tjetër pse është i varfër. Se e bënte edhe këtë ai. Të çojmë në burg pse i varfër. Të çojmë në burg pse s'punon. Që s'ka as punë. Ora, ka vende zhvilluara si Anglia, Britania e Madhe, është më perfekte në këtë histori, edhe s'do ta marr si shembull. Edhe shkon një herë në dy javë, paraqitet zyrës punës, edhe nuk bien dakord për punën, po si ai që një ndihmë sociale. Nuk bien dakord për një punë që ja gjen bashkia dhe nuk e çon dot me zor në punë. Aq më tepër këtu diskutimi që s'ka ku do punoj. Thash, për një vend një pastruse të hapet. Pra ama sjell vazhdimisht shëmbull. Një pastruse që refuzojnë punën këta. Unë s'pa ju. Ja, ka disa raste që refuzohet puna. Unë s'pa ju, po nuk refuzohet puna. Nuk refuzohet puna. Po si refuzohet puna për 8000 lekë? Po nuk do ta lejo un pa. Çe duam 8000 lekë të vëzë punë me 200 lekë. Nuk mund ta lësh fondin sociale. Ora, po nuk di ta lexojë. Mi jemi një rast që ka refuzuar punë. Kur? O turo, po nuk mund të refuzoj punën një njerëz që ka mend vend. Tani ti ke vendin punë. Ai është ndihmë. Ti do të heqësh ndihmën. Pra, kjo është nuk po thotë heqësh ndihmën, po nuk do. Ja heq, pra ja heq. Një njerëz jeton me ndihmë. Nuk mund të refuzoj punën. Rama këtë tha. Nuk jeton me ndihmë. Heq ai. Dhe kjo është gazi. Po mirë, po nuk jeton ashtu ose pa ju, nuk jeton. Ora, e kupton tani sa argjën për atë njerëz në spitale, në kështë trajtim. E para, po këta po kanë siklet nga po. Ka siklet me pëlluar. Në video e Europës si blindore. Jo, ka siklet me pëlluar. Po e kërë si se që përdojnë politikisht, mu kjo është një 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 Në banka botërore, ti dha shifra banka botërore. Po, shifrimi me banka botërore. Dhe të shkëpizit se përdore politikisht, mu këtë vetëm ta muta. Shqyqyr që ka ta. Shqyqyr që ka... Vetëm ta muta thonë që ti në një sistem elektronik, si politikanë ama. Shqyqyr që ka banka botërore. Shqyqyr që ka banka botërore dhe ka 5 shifra. Se e panë që thotë banka botërore. Zotri, banka botërore ka vënë marrëshjen dhe shfirmos me bankën botërore. Banka botërore ka vënë. Çuçi e kemi zonë apo gjëra, se s'marrin vergjë. Banka botërore, dy mirë. Ora s'marrin vergjë ju se ne po shohim për ditë. Banka botërore, se votove ti se ke qenë ka u. Më vjen keq, është shumë e rëndë t'ju a heqin karikën. Është shumë, ë, aty njerëz po hiqet buka gojës. Më vjen keq t'ju a them sonte këtu studio. E disa rënd t'ju a heqish karikën. Se nuk po hiqet asgjë. Edhe ka njerëz që unë nuk më gjatë djerëmat, janë pa karike, po temu ka njërës, ka familje në qiz, nuk e sërën të një karike. Pa karot, edhe në vjen keq që jeni më sërën të ku. Po, të majmë informacion me rrasë, se s'duhet t'i gjithë sërën të ku. Ti e përmënde, dhe ka njërën direkte nga sistemi, ka aplikuar në muaj shkuar zia. Tura, më vjen keq që jeni më sërën të ku. Behar të rzia, jo si nga, ka aplikuar behar të rzia. Po, pra, behar të nga të rzia. Që zonja ka 5 vite që bën këtë punë. Është gjë shumë e keq që e bën Shqipëri. Se është gjitha hipokrizi. Ja ku e ke jashtë. Ja se po jo nuk dëgjoj. Është hipokrizi e pastë. Në shkurt. Po i sot do të njerëzit më zojnë çfarë bën ka aplikuar në shkurt. Ai është për ai bën njerëzve. Soromatin e shëndetësisë, soromatin e vendimit sociale. Ne thonë kemi për sistem. Çfarë po i tallni këta njerëz? Ai është lënë jashtë skemës neana. Po i tallni këta qytetar, po i tallni. Po i tallni. Mund të jetë për një ide deklarim të rrezikshëm që ai ka bërë. Po i telendis, po i bën mundësia të futet në shkurt në skemë. Po lëre të skemë, po çka kanë ngrënë zotrim që ka bërë? Po ja pra, çka kanë ngrënë drejtuar? Po çka kjo skema, kjo skema? Ai është skema e 2000 lekë. Po thua që kjo skemë frashton
të paktën kjo gjë. Nuk po i përjashton, se kjo skem nuk filloi me 1 janar, ne marrëm me 1 janar. Kjo skem ka filluar në 2012 që e keni votuar ju në parlament. Po 2012. Në 2013 sa erdhi në pushtet për gjysmuan numrin e personave që përfitonin ndihmë ekonomike. Nuk është votuar sot. Kemi rritur, pagesën e tyre. Nuk është votuar sot. Si nuk është votuar sot? Po, zonj, ta e ka rinur. Ti argumentaj të varab, variabla. Unë përgjigjen për 6 muaj sa jam deputete. Dakor, dhe unë përgjigjen. Ne mua përgjigjen 2013. Nuk është për jashtu se. Ashtu si do e merë ju tani shumë shpejt. Po, dhe unë po t'ja për kaosin që keni sjell. Jo, ne e morëm përgjigjen 2013. Kjo do ta merë ju shumë shpejt tani. Më falni, më falni, më falni, më falni, Mosu merr me një person. Zonja Sufaj, t'ja ul mikrofonin. Po pra rasti që dashur, e keni sorollat. Ora që ka mia i gamozuçi që ul mikrofonin, ha? Sorollatur dhe po aplikon për të përshkurtin. Jo zonjo. E ka mia t'ja ul ai. Ju ka vetë deklaruar gabim. E ka kuptuar se çfarë do të bëjë. Po varfrit të treme është përgjigjësuar. Çfarë do ta kanë nevojë? Do të tallemi me njerëzit o zonj. Shikoj ai formulari. Çfarë bëni ju me 80000 lekë zonj? Si ça bën? Çfarë bëni ju me? Sa bëshin deri ti me 6000 lekë? Çfarë bëni ju me 80000 lekë? Sa bëshin ti me 6000 lekë? Çfarë bëni ju me 80000 lekë? Ai ka dhe rimbursim të energjisë elektrike, ka dhe zonj, sa çfarë bëni ju me 80000 lekë? Po rritani, po rritani se po talleni me formimin profesional. Po rritni një kohë ti gjithë këta qytetarë, i orienton drejt arsimit formimin profesional. Të lutem po i talni njerëzit, të lutem. Publicitet. Dhe pagesë. Publicitet. Nuk flas dot. Rikthehemi përsëri për minutat e fundit të emisionit 360 gradë. Kam besim se kjo është tema e madhe e bukës së përditshme. Diskutojmë për bukën, diskutojmë për ndihmën ekonomike, mashtrim apo nevojë. Praktikisht të dhënat që vinë edhe nga Banka Botërore që e pam pak më parë, 33% e popullsisë ka nevojë për ndihmë ekonomike. Si mbas parametrave të Bankës Botërore. Sigurisht, Banka Botërore llogaritë që ne kemi nevojë që të mos quhemi mjeran, pra që mos ham një herë në ditë, duhet kemi të paktën 5 dollarë në ditë për person. Pra që i thon 5000 lekë ose 6000 lekë vjetra në ditë. Që i thon 180000 lekë pak a shumë në muaj. Sa familja rin këtë, nuk e dim. Sa mundësi ka shteti deri tani të bëjë një listë me nevojtar me rreth 67000, nuk e di sa është numri sakt. Dhe maksimumi që paguhet janë 80000 lekë të vjetra. Pra do të thonë gjysmën e asaj që Banka Botërore mendon se ti mund të jesh mjeran. Me shpesh zonë që gjysmën tjetër në një çun që ke jashtë shtetit, në një komshi, në një kushuri, të ndihmon. Qoftë ndihmon, seleksioni natyral bën punën e vet. Tani në këto minuta të fundit të emisionit kam përshtymin që mos pajtueshmëria e palëve është e qartë. Një palë mendon që kjo skemë është më e mirë e përmirëson sistemin. Një palë tjetër thotë që jo, kjo është një mashtrim. Unë kam një gjë, gjithsesi, zoja Pampuri, kam përshtymin që refleksion që bëri Luneda, zoja Luneda, për që nuk më la me folë, do të rohë me fundë publicitetin, s'kam që i bëj, është që pak të mori rastin e familjen Sereziu, dhe ka një reagim. Mund të aqujem pozitiv. Dekor, nuk është kjo, nuk zhidh kjo, kjo është... Në falimot, jemi 19.999, minus një rast si përmisohet 19.998. Gjithë si... Shej, do japë shëmbullin... Mua më duke interesante që aplikon në shkurt. Edhe mua më duke shumë interesante dhe bënë shumë mirë. Êshtë një gjithë, se pakën një njëri sot ka i shanë, një shpes. Unë do bëja një situash një paralelizm me një ngjarje të njëjtë, cilën, ose një, diçka të njëjtë, cilën e bëri kryeministri para një muaj, e përmenda më parë, po po e them qetësisht, me Erceptinën. Nuk është kjo zgjidhja, të marrim një familje, kjo hyrin skemë. E vërtetësh. Kjo doli nga skema. Jo, mërë, zotin. Jo, po kjo ka një qësi, nuk është zgjidhje kjo. Kjo është edhe pranim, i pranim që sistemi është ka imperfeksion. Po jo, pranim i dështimit. Po jo, thoni dështimit, më da thënë ka moment imperfeksion. Po jo, kjo është pranim i dështimit. Nuk është zgjidhja të marrë kryeministri pacientët dhe të thotë, ti s'ke Erceptin, a që ta japë unë. Po. Kush është kryeministri që ta bëjë këtë? Kush janë këta zotrinë që thotë, kjo ka dalë nga skema, po këto do e fusim? Zë, keni dhe një premtim që do mjep një listën e gjithë antarëve Këshilla Bashkiak, majtë djathë mesën të kush hibrid që atë tjetë. Gjithë që kam aktualisht të dhe ta japë. Do me japësh, me emër me mbjemër. Që ka marë mënyrë të pandeshme, kam unë që do në gjohë me botuat e jo. Një për efekt? Cili është efekti?
Më falë, këta kanë shkel ligjin. Sigurisht kanë shkel ligjin. Ato kur ishte lloj mekanizmi, jo, lloj mekanizmi që ekzistonte në atë kohë. Do si si pengë. Të cilit tyre ja lejonte të funksionojë. Do më hapësh apo toja apo jo? E mban ata, e mban. Ky ishte mekanizmi. Do më hapësh apo toja apo jo? Se nuk po ta them direkt. Këndë llapin. Po, jo. Se unë në emisionin pasaj se në zoja Suvaj nuk e mbani fjalë. Do më hapësh, Liz, dakord, faleminderit. Atë, kishit nevojë për një shpjegim? Të lutem kamera që punon zoja Suspi aty. Jo, unë doja të thashë. Ti the që duhet të flas pak njerëzve. Po, qëllimi i këtij emisioni duhet ishte pikërisht që të orientojmë njerëzit. Që në këtë fazë, po që në fazë, në këtë fazë që jemi, sapo ka filluar shtria në nën trajone, që ka nevojë të ndërgjegjësohen, të dinë se çfarë po ndodhet, si do të ndodhi më tej, ishte vetëm kjo, të orientojmë ata njerëz që janë pa shpresë, le të themi tek ato, dhe normalisht ne e dim si raste, janë shumë të vështira një pjesë e rasteve, që pa diskutim do të jenë pjesë e mbështetjes më tejshme, por ata njerëz që për gabime të ndryshme, që njerëzore që ka ndodhur, të shkojnë si zoti ka shkuar zoti Terezi, të shkojnë dhe të riaplikojnë. Kemi lënë madje hapur gjithë ato hapësirat, edhe pse ka qenë një afat i kufizuar, e kemi lënë më të shtrirë hap, atë afat e kemi lënë më të hapur, vetëm për këtë arsye që këta persona të mund të riaplikojnë. Ndërkohë që ata që duhet të përfitojnë për të periudhë kalimtare nga bashkitë nga 6%, jo vetëm këto kalimtare, por edhe gjatë gjithë vitit një pjesë e familjeve mund të përfitojnë deri në fund vitit, sepse ky është fond që jepet gjatë gjithë vitit tek bashkitë, çdo 2 muaj disbursohet. Dhe tjetra, për të gjithë ata që kanë paqartësira apo që kanë nevojë të konsultohen, zyrat e shërbimit social janë të hapura, sidomos për të dy muajt e parë, janë të hapura me orare të zgjatura për të dhënë, për të orientuar gjithë njerëzit se çfarë nevojash ka. Do t'i sqarojnë dhe të bëjnë të mundut të kuptojnë që nuk janë pa mbështetje, nuk do të rrinë pa mbështetje, por të deklarojnë me vërtetësi gjendjen e tyre tek qenë te formulari dhe ata që kanë e theksoj këtë pjesë. Ata që kanë pjesëtar familje në moshë pune, duhet patjetër të drejtohen te zyrat e punësimit dhe kemi raste konkrete, do kemi raste ditë të vazhdim për t'i bërë prezente edhe nga institucioni përkatës, se sa janë orientuar, se sa kanë marrë, janë futur në kurse profesionale dhe sa kanë filluar procesin e punësimit. Dakord. Zyrës pa ju, se filluar shpartë të thoja, po unë dëpreva nga rritajemi që këmë të qëtë. Juve keni punuar në eksperiencë për para se të bëshit deputet, për e dytë, dhe keni qenë banker, do në keni punuar në bankë, pra jeni ekonomist. Ka dy anë medalje asistencës, pra e ndihmës ekonomike, bota qonë. Njëra anë është detyrimi kushtetus, human, që njerëzit të jetojnë në një nivel minimalist. Minimalist, pra do bënë mos shovim mjerim, do bënë një depresion që frikshëm të familjeve tragike, që për fatë këtë ato janë të këdisuar në periferi dhe në periferi janë më të padukshë. Këtë edhe në Tiranë, bolë. Nëse, gjithë në periferi janë padukshë, se Tiranë nuk ka forën do të janë shmime të lartë. Pra Tiranë e madhe të fashkismat. Dakor, Tiranë e madhe. Ana tjetër është duke subvencionuar këta, në fakt neve i lëmë ta që këta të ngelen në nivel e vegjetimit. Pra, vegjetojnë. Pra, asë nuk vdesin, asë nuk lullëzojnë. Por, i një situatë mesme. Tani, nga kjo lindë ideja ju e se që dhoni i qojnë në dhoma me gazë, se këte ka për t'i kushit tjeri. Pra, a i po t'ishin vitet 20 e përdor të dhoma me gazë, po së mund t'a përdor i sot. Këtu i kësha i den. Dhe dhoma gazë... Tani, strategia që më i qiptare për mendimin tuaj, në këtë fazë, cila është me këtë shtres? Por nuk kanë strategi këta. A i nuk... Po pak në shkua një... A i vazhdojnë pikturën e ti. Pra ka njësë pikturën në 2013, një pikturë të re. Ta quen të shumtuar, ta si djenë bëjnë, shumtuar të vapër, po, i ka dhënë diku atje. Dhe ta do t'iki nga panorama, nga kuadrë. Po, absolutisht po. Unë jam i bindur. Pa i shua, eshtë, pëse e thoni për Ramë? Ramë është një nga Dhurusit dhe Boshit. Êshtë nga piktore që i ka djajtë, i ka personaje shumë të spikadur, Bosh. Pse a i mund t'i përqenjë ta? Kuptimi ekonomik në filozofi. Mund t'i përqenjë ta të vafrit shumë të uajt, në perceptimin e një pikture normale që ta shesi dyku, nuk e di. Ato së ti, unë edhe stilis është... Ato që dihon që ka pasë qepë që më tepër është më reksus. Nështë ato nuk është se më gjithin shumë. Ajo që edhe diskutimi sonde, pra nuk është problemi numrit, nuk është problemi sa janë, problemi është sa marin. Dhe këtë qështë nuk e ngre njëri. A i thotë unë hoqa 20, e pastrova skemë, thotë hoqa 20.000 njërës, sepse ishin abuzuse, nërkohë që vetëm sot, ja po them janë foton që merdhe me WhatsApp dhe mundova të printoj, janë në fushë Bulqiz, në një fshat, janë 200 familje në Bulqiz, që nga
skema e re pikëzimi i ri që ka ndodhur, nuk marrin më asistencë, 200 familje. Pra, në Burqiza është 15.000 banor, 13.000 ka të gjithë, pjesë për 3 sa familje janë, dhe absolutisht, jo 200 familje, për Burqiza mbi gjysmë janë të varfër. Edhe i takon asistenca. Pra, janë 1.000 ca punëtorë që punojnë më njerë, edhe atje nuk ka punë tjetër. Edhe mund të ketë, absolutisht gjithë familjet janë për ndihmë ekonomike. Dhe nuk ka, në 5 vite nuk ka, atje shkohet vetëm në fushatën elektorale dhe flitet pa program, pa plan, dhe si mund ta besosh të njëri që ky nuk e do shumicën të tillë. Sepse nëse në Burqiz janë të pasur, zoti Zhej, është shumë vështirë që ai të punojë më njëherë me 400.000 lekë. Ai që është në nën tokë, ai konkurohet nga 5 veta që janë jashtë sipër. Do të skem kjo. Po po zoti ti gjithë tash Shqipërisë të emigrojë dhe njëherë. Jo, kjo është skem. Se marr gjithmonë referencë Burqizën se çen jof. Kjo është skem. Po zoti ti gjithmonë, pse nuk fot? E mendoti që marrin deputetin për të punuar më njëherë. Ti gjej punë në minjer, fusi mik, pra është konkurencë e madhe, punosh minjer. Marrësh 400-500 sa mund të marrë ai. Dhe është skem kjo, sepse po dieta qyteti i pasur aty kush do punojë minjer? Qartë. Ose do punoj për 4.000 euro, 5.000 euro. Kjo do ishte edhe me status. Falë dhe pastaj e ka japë. E pa qëllimshmi ishte statusi? Jo, më ashtu duhen ata të varfër, të mbaruar. Statusi minatorit. Të mbaruar, herë 2 vite do shkojnë të shkëdo. Megjithatë, ai dyshimi që krijohet, si këto para që nuk do të lëvohen te 20.000 shkurtuarit, mund të shkojmë me një xhep. Nuk mund të shkojmë se është gabim ajo. Nuk mund të shkojmë në xhep Ministrisë Financave, bie sepse zonja thotë që mbetet ke buxheti. Ministria Financave ka 5 vite po e ka pas target uli borxhin publik edhe 71-72. E ka rritur. Pa llogaritur të fshehurët me këto PPP-t edhe lurugët që do bëhen edhe borxhet, se borxhi jonë janë ato. Do i bëjmë paratë vetë ai. Dhe i vetmi target që kanë pas, edhe ato se kanë arritur dot. Ai është rënd, ai pra, ora s'do ta prek këtu, ai 20.000 do të bëjë 40.000. Është keq financiarisht. Janë rënd me të ardhurat, janë rënd me zbëjnë dot asgjë. Okay. Thash, do t'i gjim, do googlojmë, edhe do gjim një mekanizm si 3P për shembull, për këtë historinë e varfërisë. Do ta japin me koncesion këta. Do ta gjej një formulë. Ja, unë të garantoj. Në qartë. Jam qartë. Zoja Sufali, një pyetje kisha. Ka një strategji qeveria ju si detoresh e që jeni aty institucioni të rëndësishëm, shërbimi social. Nga kjo emision, e kuptojmë që shërbimi shtetëror social është i rëndësishëm, gjithmonë më rëndësishëm. Ka një projekt për shkakun që financimi apo paratë që qeveria do investojë nga viti në vit në këto 4 vite do kenë një lloj progresioni apo rrin në vend apo si na informoni pak domethënë. Pra do rritet kapaciteti rrezja e mbulimit të varfërisë. Atëre, unë se të falë, 33% që thot banga botërore, 33% që thot banga botërore, në popullësi 2 milion e gjysë, janë cikë shumë. Pra i bie diku ke 600.000 veta. 600.000 veta që ka nevojë si mas bangës botërore për asistencë. Neve mbulojmë 60.000 veta, një të vjetër. Banga botërore nuk tha që ka nevojë për asistencë. Banga botërore tha që ndonjë minimumin e varfërisë. Po, por që mund të ketë një pak. Po si, do të thotë se mund të jetë. Nëse halli që kanë shqiptarët, 33% e shqiptarëve, sipas bankës botërore, do ishte në një vend tjetër, në çik më të pasur këta urgjentisht do të asistoheshin. A po, se me 150 dollarë. Ne pandemi martë sistemin e bankës botërore. Po, me 150 dollarë muaj që është mizerabël. Ne shkojmë drejt sistemi. Shiko, juve edhe keni ulëtuar besoj. Në përëndi me 150 dolarë në muaj që është mizerab, që është miran. Dhe o po them, këta ka që kanë, e i thot 33% nën këta, pra e nuk thot, dhe nuk e përcakton, e kam grafikën. Pra, do thot 33% e popullësis nën parametrat e bankës botërore, apo edhe të bashkimit e Europian, ku ne duham ty, do thot dhe 650.000 veta në këtë vënd, janë në këtë nivel kritik. Ajde s'po themi që lypin buka ty, po janë në nivel kritik. Pra, ne e mbulojmë me asistencë 7 dollarë, 65 dollarë, vetëm 70.000 veta. Dakor? Pra, 1/10. Eksim, nuk e di, jemi të qartë. Pyetja është, ok, më këto janë mundësitë e shtetit, do thonë ju. Ky shteti, ka një strategji që ta arrisi rrezën kapacitetin e mbulimit të asistencës në teritorin e Republikës Shqipërisë? Po, jo dhe si. Po. Pa tjetër që po, duke parë e curin. Me shifra, konkret, të dua konkret, si që ka që një po. Nga 3.8 miliard që ka shenë dhe re
para disa viteve, 2, 3, sot e kemi 4.8 miliard, që do të 4.8 miliard. Të vjetra 3 janë 7 miliard, 3 janë? 3 janë. Pra janë 10 milion dolarë më shumë. Po, përveç saj të ke dhe 110 milion dolarë subvencion për kategorit në nevoj që janë energjia elektrike, uji, libra e tjerë. Kushe menadzonë të lekë? Juve menadzonë si janë? Ministrë është në cizën bërëtë sociale. Përveç kësaj, duke pare të surim, fondi vjen në rritje. Por, ne duhet përdori mekanizma që këta qytetarë të orientojmë dhe të integrimit në jetën sociale dhe të regun e primës. Kjo është ten tjetër. Kjo është qëllimi. Kjo është ten tjetër, zonjë, te kam qartë. Sigurojnë që avgumë më integrimit. Te kam qartë... është, më falë, sa përja falë, zotit s'pa ju, për qytetarët që janë pjesë ndimës ekonomike, zhej, ta them dhe të tluta, të është dhe me interes, nuk u përmëntu, për qytetarët që janë pjesë ndimës ekonomike, është dhe VKM-ja cilët ti këta i orientën dhe rëtarësimit formimit profesional, që ti i bon atë e jep zanat për hidraulik. Dhe gjatë kohës ndjekjes së kësajt shkolle dyvjeçare, ky qytetar merr 70% të pagesës së papunësisë, më në asistencë sociale. Këta janë mekanizma që ti orienton qytetarin drejt rrugës së duhur. Jo ta lesh 20 vjet në skemën e ndihmës ekonomike, ta mësosh dembel dhe normal pse të shkoj të punoj ai fason. Po si nuk shkon të punoj fason ai marrë. Po nuk shkon pra sepse ne jemi me 2000 lekë. 2000 lekë kanë tuaj. 2000 lekë treja. Se sot se e përmendet edhe thash vetëm 8000 lekë. Nuk është 8000 lekë. Përveç 8000 lekë, ky qytetar ka dhe rimbursimin e energjisë elektrike. Ky qytetar ka librat, po po i ka. Librat? Po. Falas, ky qytetar i ndihmës ekonomike ka çerdhën dhe kopshin për fëmijën dhe arsimin falas. Domethënë, je pjesë ndihmës ekonomike, merr 8000 lekë, nëse ke fëmijë një fëmijë në çerdhe, ty e ke çerdhën falas. Ty të mbursohet energji elektrike, ti ke një fëmijë student nuk paguan pagesën vjetore të arsimit. Po, dhe në nitrot lapsi bi 20000. Kjo nuk është më 8000, kjo shkon 100 ca mi. Po, po. Jo kaq bukur sa po e po shkoni dhe unë po lej punën, po i kalon në asistencë. Po mund të kemi për shkollë. Jo, ky sistemi ta lejon si na. Po son shkollat e fëmijëve këto të gjitha, po. Po, zëma po të jenë mbi. Jo, unë do thoja këtë që e para një herë mundësia për të varfëruar popullin është mënyra më e mirë për ta zaptuar dhe uzurpuar atë. Kjo është e para. Dhe e dyta, kjo mund të jetë një strategji e zotit Rama, kryeministrit ton. Të nderuar. Lart madhnis ti. Për të shfaqur para ndërkombëtarëve si një shtet, sepse një shtet kuptohet se sa i zhvilluar është në bazë të problematikave të tij social-ekonomike. Dhe për të shfaqur sa më i zhvilluar tek ata, përgjysmon persona që marrin ndihmë ekonomike, sepse në fundit ai me letra prezentohet ata. Me show, me letra, po studimi dhe mirë, kjo është një hapësi, kjo është një hapësi. Sepse qëllimi jo është zona të opozitës, se un bëra parantezën. Qëllimi i bazë ata. Po patjetër ata. Kështu që nuk e marrin, nuk është ky qëllimi i Edi Ramës. Qëllimi bazë juaj. Ne tash po ti lexosh çik më shumë, do shikosh vetë studimin që ka bërë Banka Botërore. Jo, nuk kam kohë të lexoj studimin, e kam lexuar studimin. Po ta kishë lexuar në të fisje kështu. Po, e kam lexuar. Qëllimi i Edi Ramës për të treguar që neve jemi të zhvilluar në qëllimin e Edi Ramës, qëllimi nuk është ky qëllimi. Qëllimi i Edi Ramës është varfëruar popullin që duan blej votën tani. Siç e kanë bërë më përpara për Azi Gjorgji, apo ja përgjigje sheto, siç e do ti. Qëllimi i Edi Ramës është ta varfëroj popullin që t'ia blej votën. A është kështu? E pranon këtë? Absolutisht. E kam videon këtu. E kam videon se këto blerjet e votave kanë dalë. E, të lutem. Vetëm blerjet. Të lutem për blerjen e votës, të lutem. Keni bler votën jeni. Po blerje votash. Të lutem. Me blerje votës jeni bër biznesmenët më të shjuar. Kaq keni, kaq nga fillimi deri në fund, kaq keni mësuar të gjithë ju nga i pari te fundit, kaq keni mësuar. Kjo është temë që nuk ta po fare këtë panel. Po ka lidhje me varfrin. Po e varfrove popullin për ndihmën ekonomike. Po e varfrove popullin për strategji. Ka panel politik. Është strategji e mirë. Tanë po përgjigje mund ty. Blerjen e votës është strategji e mirë. Po panel politik zonj. Jo, jo, po ta them ty. Strategjia më e mirë për të varfruar fundimin të argumentosh me të më dëgjosh. Se ti dua panel politik. Jo, moj zonjë, jo, po ta them ty. Lutem tani. Po ta them ty. Ti informon qytetarët. Po ta them ty. Panel më tësh. Hajde, shikoj zonjë që do të ngjajmë. Hajde në Rogozhin. Hajde në Rogozhin, sillat ta punojnë në social zonjë dhe hajde në kavaj, kjo është puna juaj, nuk është puna juaj, shkoni të jeni në përzyra, të jeni në përzyra, vazhdimisht. Jo, jo, s'ke shkuar në teren, s'ke shkelur fare, apo ta them unë publikisht. Në ato familje që unë kam vizituar, s'ka shkelur, po e them unë sepse kam shkelur unë. Dëgjo, te e thua ti, dhe në ato familje që ti ke shkelur, në ato familje që ti ke shkelur, ata të thonë ty që nuk ka ardhur asnjë shërbim social, për të vërtetuar ty që ata
kam pasur. Çfarë po merrem tani me thashë theme, me thashë theme po merrem. Ti pa kan thon se unë kam thon, jo më zonjo, ata thon që s'kam buk të anë. Jo më zonjo, ato familje thon që nuk ka shkelur askush. Ato familje thon që ato familje thon që me 25 qershor na kanë sill 5000 dhe 50000 lekë. Ato familje thon që një bukë ndal në një javë një familje të tërë. Ato familje janë përjashtuar nga ndihma ekonomike. Okay. Këtë thon ato. Nuk ka përjashtuar asnjë nga ndihma ekonomike. Është vërtet s'është unë në qoftë se jam e gabuar, kam gjithë qytetarë që po më dëgjojnë, le ta kundërshtoj. Asnjë nuk është përjashtuar. Absolutisht. Të gjithë janë pjesë ndihmës ekonomike. Shiko, ai që është përjashtuar është ai abuzuar se nuk ju japin gjë abuzuar. Ai që mos u mbyllën për zyra, akcidentalisht për një deklarim për zyra, të re, ai është për anarin 56% apo për shkurtin, shiko, dhe do aplikohet për sa mbyllës së zyra është e përposhtme, nuk është e ngjatë. Mos u mbyllën për zyra. Kjo është gjithë përfshirëse dhe targeton më mirë atë që është i varfër. Kaq vazhdoni rrini brenda anës. Targeton vetëm atë që ka nevojë. Mos dilni vetëm për zgjedhje, mos dilni vetëm për votime. Okej. Dilni, shikoni, votoni. Po dalim ne në terren. Po dilni ju. O nuk po, nuk po dilni ju. Ndonjëherë në qeverisje. Ju dilni për mashtruar. Do dilnin qeveritarët në terren. Vetëm mashtruar. Po ka ndonjë kur. Po jemi ne. Bash qeverisë me po bash qeverisni me edhe me këta po. Po, pse nuk janë zgjidhur asën bash qeverisje? Ja, se ky sistemi, një mesazh se shumë mesazhe, po për ta mbyllur. Në fshatin Okshatin, një grua me jetima, me a e shkruajmë ne, të cilës kryqi i kuqi ndërtohej një shtëpi të vogël me dy dhoma, këta i heqin ndihmën. Jepi all çfarë bën. Sepse, domethënë, është tem tjetër, diskutojmë që dalim nga kjo situatë. T'japim 200 milion, nuk e zgjidhin dot zonjat, e kupton? Po. Pra, një sistem kamikaz po e quaj edhe një herë. I urdhëruar për pastrimin nga skema, domethënë un jam i surprizuar pse janë 20000, sepse duhet ishin gjysma, edhe do jenë gjysma, 40000. Për pamundësinë financiare që kjo qeveri të paguajë ndihmën ekonomike. Dhe kjo është absolutisht e vërteta. Dhe nuk ka asnjë të vërtetë tjetër. Këta nuk e kanë fare idenë çdo të thotë varfëri, këta nuk e kanë fare idenë çdo të thotë punojë social që të shkojë te dera e shtëpisë tjetrit, sepse ashtu e duam. Dhe këta nuk kanë asnjë plan. Atë familje që të ka thënë mesazhin. Këta nuk kanë asnjë plan, këta nuk kanë asnjë. Do të shkojë ta ndihmosh. Ta orientojmë të marrë 6% në bashkin ku është, për janarin, për shkurtin, dhe në mars ta aplikojmë përsëri në skenë. E ka shumë vështirë, e ka shumë vështirë të hyjë në një familje dhe ta shikojë atë familjen me qepën të ujë, edhe do të japi zgjidhje, çështjes. Absolutisht po. Njerëzit kur vinë në zgjedhur, bëjnë vegan, nuk është zgjedhur, është zgjedhur me qëllim në punën që bën. Nuk mund të jetë ajo sociale. Në Bulqisë kanë duhet të mbushmë vime leca këtu për të mbushur mendjen atij që është shtatë. Nuk është rast. Para procesit kjo vitin që kaloi kam qenë në Bulqisë dhe për një rast shumë pozitiv sepse u hapëm një qendër për fëmijët me aftësi të kufizuar. Në bashkëpunim me bashkin. Nuk ka urgjens, nuk ka spital, nuk ka asgjë, nuk ka. Përse kam qenë? U inaugurua një qendër, për fëmijët me aftësi të kufizuar. Në bashkëpunim me bashkin. Diskutojmë në qytet tjetër, por këtë qiza mos më ngatro, lutem. Tani mund të bëjmë këtë gjëra më të tjera. Mos u ngatro ti ndihmoj ta e parë që vizitoj. Mos u ngatro se. Të ndihmojmë. E di sa ne jemi ndërgjësojmë. Ti ndihmoni ju që keni marrë, merrni buxhetin, keni vjerë gjithë buxhetin e bashkisë. Duan të mirën tyre qytetarëve. Bashkia tuaj ka borxhe të jashtëzakonshme. Ju ta përdorin atë foton e qytetarit për treguar që kjo është e gjithë Shqipëria. Po, ajo është e gjithë Shqipëria. Zoti Xhej. Ta ndihmoni ne. Ne shkruajmë nga një brazh. Zoti Xhej. Po, hajde Shkopia. Sepse janë dhe për zë 260.000 vet nga Shqipëria. Ikti deputeta, ikti ndihmoja atë familjen. Kush është deputeti? Jo, unë thash kush. Institucioni është deputeti që ta ndihmoj familjen. Ç'bën zonja? Me 200 punojse sociale. Se nuk e di më. Zonja duhet deputetin mbështet. Zoti Xhej. Po apo, po jo institucion që si problem. Po jo më se unë të ngroj një çështje sociale dhe nuk kalon se është LSI-s. Unë të ngroj një problem social për varfërinë nuk kalon se është LSI-s. Zoti po ta ndihmosh atë qytetarin që mësove fotot, mos shkosh vetëm në shpinën e tij për të bërë foto. Po do ta ndihmoj unë, do ta ndihmoj. Ta ndihmosh ta mësosh ta aplikoj, të plotësoj formularin, ti do të hajë ti zotri. Po punoj si vetë social, çfarë bën? Se do ta kon me ligj. Po punoj si vetë social, është drejta jote. Jo të shkosh ke qytetarin vetëm për bërë foto. Kisha punoj si vetë social, nuk është kjo. Kisha një grup fitas fantastik sonte. Po po. Do ta ndihmoj qytetarin në gjithë shqiptarë. Okej. Po dëgjoj si muzikë. Ai do ta ndihmoj unë. Po ku shëm? A zë zuvaj dhe nga fundi pa dhe një shpërdim politik, që pa dhe? Si, nesë. Në erdi, jo, bro, kjo është për në muzikë në i rove rove aty, edhe unë duhet të ndihmoj atë familjen. Se unë jam institucione, ku dhe? Êshtë detyra e punojës dhe sociale? E kam unë për detyra të ndihmoj atë. Êshtë detyra e zonjës, është detyra e jam është të ndërgjësoj? Ky emision... Jeni unë pushtet, zonjë?
Ky emision mbaron këtu. Faleminderit zonja Aurora Pankuri për praninë tuaj, zoti Spaiu, zonja Lulita Sufali dhe tani më do quaj mikja ime, zonja Sospiri, thjesht për faleminderit që ishit tu. Përpara se sa ta mbaroj këtë emision, keqësisht, kisha vetëm një moment, një moment refleksion. Shumica e fëmijëve dhe kur fëmijët rriten, gjithsesi nuk kanë informim, kanë lexuar Pinokun. Te Pinoku, përveç hundës që rritet, gënjeshtra nuk e kam aty, se s'dua të citoj askën këtu me këtë metaforën e tij, ka një rast shumë të ndezeshëm. E marrin Pinokun dhe fusin në burg. E fusin në burg kot rastësisht sepse u vërtetua që nuk ishte faj, por ngelin në burg. Atë ditë që a ishte në burg, doli amnistia. Të gjithë hajdutët dhe keqbërësit, për që ishte mallëngjyer mbreti për një arsye të caktuar, se prallësh duhet dalin nga burgu. Të gjithë të burgosurit, kriminel, vrasës, dolën nga burgu. Pinoku nuk e nxirin. I tha, po mi, tha, po mua, tha, pse nuk më nxirin nga burgu. Tha, ty nuk t'ka pa amnistia, tha, se ti s'ke bërë asnjë vrasje dhe asnjë vjedhje. Prandaj ti do rrish në burg. Ndodh dhe kështu. Kështu mendon në këtë vend ka më shumë burgje se artë, thot një artist dhe një aktor, që unë në shumë emisione do të transmetoj një nga monologjet më interesante, që një aktor pa e shkruar mund të interpretoj jo me fjalë të autorit, po me fjalë të veta. Bujara Sjeriu për kuintesencën e tranzicionit të ngecur në klasë shpirtëror të këtij vendi. Me Bujara Sjeriu, ky emision mbaron këtu, me Artur Zhein dhe 360 gradë, çdo të martë në orë 21, çdo të njëjtën në orë 21, do të jemi besnikërisht tek Ora News në frekuencën e saj, në digital, në free, në Facebook, në 360.gr.al, ku është edhe portali që e transmeton ato. Nga unë Artur Zhein, natë mirë, po jo nga Bujara Sjeriu. Miqtë të nderuar, në Shqipëri janë ndërtuar 24 burgje, në qofse nuk e dini. 24 burgje. Më thoni sa teatro janë ngritur? Zero. Këta nuk investojnë dhe ne zgjihemi me njëri tjetrin për një 5 lekë që hedhin ata, si një kockë. Kush ta kapi kockën? Në vetë ardhi kështu me një kockë edhe tallën. Që është kështu si bëzia për atë kockë që don? Edhe tallën, edhe tallën. Kjo është e tmerrshme. Kjo është situata. Këta nuk hedhin lek për artin dhe kulturën. No! No, këta duan burgje. Kush do vinë teatrë? Kush do të frekuentoj teatrin? Kush do punoj? Do punojnë këta. Lek punojnë këta. Ti mbyllin dhe teatrët, edhe se cili pasaj të gjej të sëmës. Kështu shka punë? Si duket, refleksionet që vinë nga qeveria dhe nga ministria jonë e nderuar, janë të vakta dhe të pafuqishme dhe, mos të them, dhe të ftohta. Si duket, këta akoma nuk e kuptojnë se çfarë është artisti. Në thelb, çfarë është artisti. Një artisti jon më i mirë joni, me rrogën më të vogër se një nënpuse më e rëndom të Ministrisë Kulturës. Do me thënë, ky është vlerësimi që i bën shteti shqiptar, Ministria Kulturës, gjithë këtyre artistëve që luftojnë me gjakun, me djersën, dhe me mundin e madh në skenë. Jo më kot, kolegët tanë të nderuar, artistët tanë të mëdhej, ikën nga kjo botë në moshën më të re. Dhe askush nuk u kujdes për ta. Askush nuk pyeti për ta. Askush nuk e çau trapin për ta. Mos e themi që Bujar Lako jetonte në një dhomë me një kushim 50 metra katror. Artisti i madh. Kurse qeveritarët tanë kanë vila nga 5 milion, nga 10 milion euro. Kjo është drama e madhe këti vëndi. Kjo është drama që këtu dhe e qinë hajdutët. Këtë vënd e drejtojnë hajdutët, miqtë mi. Prandaj nuk medhet lek për artistët. Prandaj nuk ka lek për teatër. Prandaj neve na fusin në vërën e miut atjet e hidrocentrali. Prandaj, sepse hajdutët nuk në lek, nuk edhe dosjet, edhe lekët e një dosje e marin. 100 lek që për një dosje, dhe ato i marin, që i numera logarije. Për silolapsin, dhe ato i marin, nuk në lek në këmë. Këta janë, kjo është administratë. E kuptoj që ata së të pjesin për ne.
E kuptoj që ato do t'tallin me ne. E kuptoj që ata do na përqeshin. Ata do nxjerrin gjumin kur t'kalojnë ne. Po ku çfarë bën? Po ju, çfarë? Le të artisht. Dajë. Ç'të bëj? Nuk ka fuqi. As ju, këtë nuk ishim të gjë. Por ne kemi të drejtë dhe një timë dhe Zotit. Dhe Zotit i paftë ata. Ata dhe fëmijët e tyre që kanë vjedhur djesën, gjakun e këti vëndi. Zotit i paftë.